Mirëmbrëma të ndëruar shikues të radio televizionit duke gjeni, ky është emisioni Debat Plus. 6 vjet më parë është vrar Oliver Ivanovic. Rasti i tij vazhdon të mbetet plotësisht i pazbuluar, duke pasur parasysh që ende nuk ka një vendim të plot fuqishëm në raport me kush ka ngrerë gisht për të vrar Oliver Ivanovic. Ka një listë të personave të akuzuar, në ndërkohë ka një person i cili është i akuzuar, por më pas në arati, është Radojqiq. Miq të dashur, për vrasin e Oliver Ivanovic, sonte do të diskutojmë në këtë panel që e kam tëftuar në studio. Me di, knacimet pas në studio, me di Kozhani ish hetues për vrasin e Oliver Ivanovic, knaci që sonte je pjesë e këti diskutimi në panelin e Debat Plusit. Faleminderit shumë, Nezhmie Kllokoqi, aktiviste për të drejtat e njeriut, reportere në kohën e luftës, faleminderit që je pjesë e këti diskutimi. Faleminderit shumë, Zotri Mehmeti, faleminderit shumë, knacimet pas në studio në emisionin Debat Plus, nuk e për herë të parë, por gjithmonë është nder e knacimi ju pas pjesë të panelit diskutues. Avokati Tom Gashi, knaci që je sonte në diskutim, Gasht si duket i këmull në anën timet majt. Faleminderit shumë, Krashni Gashi që je pjesë e këti diskutimi. Po e nisë me ju, Zotri Kozhani, ju jeni ish hetues sot avokat, më intereson të di veprimet që janë ndërmarrë dhe mënyrë kronologjike se si është hetuar rasti i vrasjes së Oliver Ivanovic. Po, mund t'ju them se në kohën kur kam qenë në policinë e Kosovës, në vitin 2018 është marrë informacioni se është vrarë Oliver Ivanovic. Në atë kohë, si drejtori e policisë që kemi funksionuar krimet e rona, kemi shku në vend gjarjes, edhe pse, fillimisht, me thonë të drejten, ne kemi asistu regionit të Mitrovicës, po më pas, gradualisht, ka qenë kompetent edhe prokuria themelore krimet e rona në Mitrovicë, më pas, është me urdhër të kërpokurit shtetit, është transferu rastin e prokurin speciale, dhe ne jemi kyqë ma shumë në atë rast penal të vrasis, dhe kemi fillu vetëm në krimet e rona të hetojmë rastin, më bashkëpunim shumë të ngusht tani me ekipet e verit, regionit të verit, dhe kemi startu prej vendit të ngjores. Do të thotë, ekzaminimi vendit ngjores, morja dëshmitarve, provave, grumbullimi kamera, apo sigurimi si provë materiale, gjithë shka është koordinu me prokurorin special, në atë ku ka qenë prokurorin Syl Hoxha, dhe i kemi morë gjitha veprimet e nevojshme për të dëshmu se si edhe kush ka morë pjesë në këtë vrasje. Qfar flisnim provat, me njerë, pasi që jeni dalën vetë në gjarës, qfar keni mundur qini? Cilat kanë gjemë provat e parat, cilat i keni siguru? Flitej për ndaljet kamerave, cili ishte qëllimi që shtyu, a ishin zgjedhjet që ishin në Prag në 2017-ën, pra, 4 muaj para se të mbashin zgjedhjet ishte vrarë Oliver Ivanovic, cilat ishin pistat në cilat ju e tonit, Zotri Kozhani? Flasë, në basë të vendin gjarës, sidomos policia fillon prej vendin gjarës dhe informacione që i pranën prej burime në ndryshme të hapa apo të nëbyllëne dhe e formon një pist të caktume se si edhe kush e ka kry këtë vepër penale. Informacionet, thashe edhe herë, se fillimisht është hetu një grupë i caktu një hetuzve në veri, konkretisht në verit ku ka ndodhë vrasja, më pas është morë urdhe edhe është borë të Londa në Prishtin, edhe konkretisht imi morë drejtëria jonë në hetuz, të imi caktu, kam qenë në hetuz i rasit dhe kolekte me të krimeve të rona, dhe gradualisht kemë fillu hapas hapi me prova materiale, grumbullim kamera, dëshmitar, ekzaminime tjera që kanë pasu më vënd, mirë po, aty ka qenë edhe, më thonë drejtën pak e vështirë të veprash në atë teritorë, sepse bashkëpunimi ka qenë me qytetarë Kozhaj. I vështirë. I vështirë. Refuzonin të përgjigjeshin, Zotri Kozhani?
qytetarët në raport me pyetjet dhe interesin tuaj që dëshmonin në arsyet që quan në vrasje apo tipnin fakte të cilat i kishin parë me sytë të tyre? Një pjesë dërmuese e qytetarëve kanë pas frikë të dëshmojnë. Kanë pas frikë? Po, frikë. Mirë po, kemë arritë edhe të bëjmë dëshmitar. Ja kemë arritë gradualisht të krijojmë dëshmitar. Qoftë edhe të hapur edhe të mbrojtën, sepse na të di mirë që në atë territor si kanë vepru grupët ilegale dhe kriminale, dhe qytetarët serb në atë pjesë kanë pas shumë frikë të madhe të bashkëpunojnë. Një pjesë nuk e kanë dashur policin, fakt neve si polici të bashkëpunojnë me neve, mirë po pjesa dërmuese ka qenë pej frike, s'kanë guzot, sepse në atë ku edhe po tashtë i dyshuar i kryesor, Milan Radojqeq, është prisi tyne që i ka udhëhet gjitha grupet kriminale. Mos të harrojmë se para kësaj, Oliver Ivanoviqi është viktima e këtij rastit, po, dhe është i vrarë. Mirë, po mos të harrojmë se Oliveri ka qenë njëtë në pozicion siç ka qenë, siç është tash Milan Radojqeq. E di mirë se është dënuar prej gjykatës për krime lufte. Për krime lufte dhe ka marr pjesë pastrimin e shqiptarëve, kem pas informacion edhe është punuar në drejtim me Uleksi dhe policia dhe prokuria e kanë pas si pistë hetimit dhe ka marrë një vendim që është dënuar me 9 vite, mirë po më pas është liru nga gjykata apelit dhe rasti si tillë është me ashtu si që shmet, mirë po, pa morë për asysë se qka ka ndodhë, viktim e rastit ka qenë të na, neve, se jetus nuk na ka interesu kush qka ka bon të kalumen, mirë po është viktim e rastit dhe kem fillu me grumbullim dhe si e bët lidhjen, si e bët lidhjen e drejt për drejt që Radojqeq kishtë urdhruar vrasjen e Oliver Ivanoviqit. Shqo, kjo ka shku gradualisht se... Po, mendoj, cilat janë informacionet që ju shpijen drejt. Informacionet e para vinë nga venin gjores dhe pët të kësh dëshmitar edhe provat në kanë qunë drejtim se Milan Radojqeq është udhëheqësi grupit kriminal edhe ka porosit vrasjen e Olivera Ivanoviqit. Pre nga? Cilat ishin dëshmit? Janë dëshmitart. Dëshmitart? Dëshmitart, janë provat që në lidhin me venin e gjores edhe gjithë shka lidhet me venin e krimit dhe dëshmit të cilat janë zjerë gjatë hetimit. Po flasim vetëm për urdhërdhënësit, po personat që kanë shkrepur në drejtim, kanë arritur të zbulohen? Shqo, kjo është pa... Sepse është gjetur një makinë duke të djegur, më pas qëfar ka ndodhur është shumë interesant, që është ndërlidhur presidenti Vuqi që ka ndërlidhë Flerime Jupin, si njëri nga ekzekutorët tuet që ka atëruar në aeroport Prishtinës në një konferencë në vitin e kaluar me rastin e 5 vjetorit, ka thënë që një person ka atëruar duke aluduar saktësisht në Flerime Jupin në aeroport të Prishtinës dhe që ka dëshmi policia Serbisë që Flerime Jupi ka kryer aktin e vrasjes. Thamë të drejtën këtu deklarimet të një presidenti, një shtetin, një qësharoke, sepse ne mos harrojmë, publikisht e thamë, ne kemë pas dy takime zyrtare me policinë serbe në Mërdor, ka qenë në ndërmjetësuese Uleksi, dhe ata kanë tentu me bisedu me neve dhe ne me ta të ofrojmë... Të ofrojmë Jupin nësë është duke në ndjekë se e di që e ndjekë emisionin Debat Plus, të ofrojmë zgjidhje për rastin... Apo të ofrojmë që të thrasin dhe të përgjigjen për akuzat e bërë nga Vuqiq. Mirë po, në dy rastet policia serbe, hetu se policisë e shtetit sërbë nuk në kanë dimu në atë të takim e farë, thuajse, për ku në razi nga dëshmit... Policia e Serbisë ka refuzuar të bashkëpunoj? Nuk ka, në fakt, ka orë në takimin, dy takimin zyrtare, me ndërmjetësim të Oleksit, mirë po, nuk në kanë dimu në qështjen e hetimit, sepse kemë kërku... Qëfar keni kërku? Kërku prova, do mund se hyrje dollet e telefonike që i ka pjesa e menagjens... Tabulatet, i keni kërkuar tabulatet? Po, mirë, po nuk në e ka sjellë në njërë duhur, edhe thuaj se forës në e ka sjellë, dhe kem arrit të dëshifrojmë se ata nuk janë të bashkëpunu edhe janë, në disa forma janë të mshef dëshmi. Qështë e evidentuat këtë?
Zotri Kozhani. Kërë kërkuna tabularët e hyrje daljeve, telefonike dhe gjësendeve tjera, gjatë ekzaminimit telefonave që i kemi marrë gjatë kontrolë apo të dyshuarit, kur kemi qenë në operacion, i kemi vërtetu hyrje daljet të cilat na i kemi lypë zyrtarisht nga shteti serb. Pra, ju keni parë një listë të cilat i keni parë gjurmë në telefon të tirive, në ndërkohë kur ju kanë dërzu, kanë dërzu gjurmë të tjera. Ato kanë mungu. Të fshehura, disa janë fshi. Po, janë fshi. Janë fshi. Ju e njëni mirë, Oliver Ivanovic. Oliver Ivanovic ka një të kaluar, vitin e kaluar ka pas një video nga kryeministri Albin Kurti në raport me Oliver Ivanovic, qka kishte zgjuar jashtëzakonisht shumë reagime. Megjithatë, si e kujtoni momentin e vrasjes 6 vjet më parë të Oliver Ivanovic? Po, së pari ju falenderoj për ftesën. Oliver Ivanovicin të gjithë ne në Mitrovic që i kemi jetuar dhe që i kemi familjet atje e kemi njohë si para luftës, si gjatë luftës edhe si pas luftës. Nuk ka qeni njeri i pa njohur. Veçanti gjatë luftës dihet që i ka pas grupe edhe në atë kohë kriminale, po në veçanti mas luftës, dhe me thonë ura të gjithë e dim se ka qene e hapur, marveshja Kumanovës është bo me datën 12 qershor, për deri sa ura Ibrit ka qene e hapur deri me datën 18. Dhe mund të them se qyteti si qyteti Mitrovicës ka qenë kryesisht 80% i boshatisur, sepse popullata ka qenë një pjesë e madhe popullatës ka qenë e dëbuar. Kështu që edhe mas marveshjes ka qenë problem se nuk ka pas njerëz mundësi në atë shpejtësi mu këty në për shtëpit e veta. Këtë mundësi, Oliveri me ato bandat kriminale me ndimën e pushtetit të Serbis e ka pas si mundësi të mirë që minjerë me mbi populu atë pjesë atje, sepse mund t'ju them, ne kemi vëzhgur shumë situatën altë, nuk ka pas kemujt me numru në gjishtë atë 30 banor të vjetër që kanë qenë në veri, kam vëzhgur se qa pëndodhë. Kure kam po që nuk kom këthim masiv të populatës, ata jënë konsolidu, i kam borohet e urës, edhe ma ka qenë gjithë shka e pa mundshme. Shumë mirë e dini që ka qenë e organizum një marsh prej Prishtinës me shku dhe Mitrovicën kom në shaj solidariteti për banor të cilët të mjerët jo mbo refugjat në qytetin e tyne. Ka jetu njuk dhe ka po shtëpin e vetë edhe s'ka mujtë me shku me egzu. Po dalë të Ivanovici. Unë kom qenë reportere dhe koordinatore televizionit japonez gjatë luftës. Me që më kishin hup të gjitha lidhjet dhe kontaktet me familjen, nuk dija për ta, 4 muaj fare, asë që jënë gjallë, apo a jënë gjallë, apo ku, minjerë mas marveshjes, kom insistu për me shku të tuj me nu, që tash jemi shliru dhe me shku mi kërku familjen. Kur kemi artë e ura Ibrit, isha one, djali edhe gazetori japonez Kazutaka Sato dhe Yamamoto Mika, bashkëshortja vetë e cilë është vro në Alepo të Siris, neve për njerë nga ka dollë Oliveri me një grupë për para. Stop the car, stop the car dhe imi ndollë. Une e njifësha Oliveri, e njifëshëm të gjithë. Ku po shkojnë, i thamë, po shkojnë të shpia jonë, po du me shku të familja eme. Thotë, s'mun i kërkosh me dollë naltë, why not, zashtë të ne mojëmë, pëse s'mujme me shku naltë, sepse e një shqiptarë. Na insistojshëm, edhe mi njerë, ishte kam gullës me ndollë kamerën, mos me gjiru. Po, nga daldole, këj japonezi, kamerën e kam bajt poshtë disi dhe ka zonë, veç i kom thonë sa to mere që ti ma zhadin, se kam e na u dashtë ma vonë. Edhe, në fakt, mas shumë përpëllitjeve me ta nuk nga kanë leju me shku nalë, gja që unë e kom përjetu një dëshprem shumë të madhë, nuk ma kap ketruni si është e mundun, mus me shku na të shpia jonë, të familia jonë. Jemi këthyn këfor franqes, menzi disi e kemi organizu vetëm mu, kanë hypë në tenkon e blindume dhe kemi shku të familja për t'i gjithme, po ajo në gjallë ajo. Kjo në kalon me kuptu, se përderi sa familja ime ishin të gjithë naltë edhe nuk e kanë shu shpin as gjatë luftës, as mas luftës, as sot dhe kësoj dite. Nuk e shesëm e ku me di që farë qëmimi. Kjo në kalon me kuptu se këtu diqka e keqe është të ndodhë, sepse kur fillu njerëzit me u këthy,
nga jashtë, nga Shqipnia, ku kanë qenë, nuk u lejun më me shku në shtëpit e veta, fillun hedhjet e bombave në për lagjet, në për shtëpit ku ishim shqiptarët nalë, ajo ishte një signal shumë i qartë, se aty po është duke u bo pastrimi etnik i shqiptarëve. Undërpin, nuk ishte ma shkollë, nuk ishte jetë, nuk ishte liri, asgjë. Kanë qenë vitet shumë ma të vështira pas luftës, deri para dy vitesh, se sa gjatë tanë luftës. Oliverin kom pas rast me njajtë në për disa tryeza dhe e kom pas pyti, kom thonë pse i ke leju vetit me ndodhë këto gjana që i ka ndodhë. Ka thonë na, bashkështum ka thonë, na sërbë do të jetojmë të gjithë në një vendë. Do më thonë të grumbulluar. Po të grumbulluar. Atër si ka qenë si kërkes e ty në tjetë Serbi e male, për deri sa tash ata i thonë të gjithë sërbët në një vend. Ai është i njoftun për shumë krime. Ka bo shumë vrasje, shumë krime, ka qenë organizator shumë i madh i krimeve, kriminalitetit të ndryshëm. Aqë ka pos fuqi të madhe sa ajma nuk ka ditë qka është friga, asë kur ka pos kontakte me Kfor Francesas, me Uleksas, me ndërkomtor, aje e kanë di vetën shumë të fuqishëm. Deri në momentin kur u formu lista sërbe. Deri në listën, deri në formimin e listës. Formimin e listës sërbe. Këti nga daldalë, filloj me i ra fuqia. Fuqia, filloj me i ra pushteti, ku shemanin men, ka pas dhon një deklarat se e përmenet ju parët zgjedhjet. Edhe po të ishte gjallë kjo, edhe po të ishin bajt ato zgjedhje, kjo nuk ish me i fitu. Absolutisht s'kish me i fitu. Sepse ma edhe për krasit e vetë e kishin frigën sepse ishin të marginalizuar nga grupet kriminale të radojqicit edhe të tjerve. Shumë mirë, besoj që të gjithë e manin menë kër e ka dhonë një deklarat, kër ajta shinin luftu konfrontu me pushtetin e Serbis, kër tha, mos më detyroni se kom e fillu me folë, që i binte se ky ka qenë i gatshëm të gjitha me i pranu dhe me folë, se vetë fakti e po që i hupi pushteti dhe në momentin që ka thonë njo më herët që kom e fillu me folë, është thë bovrasja Oliverit. Për ndryshe, dyherë kom qenë iftuar në gjykatë speciale për me dëshmu për në Hagë, dhe kam pyta a du me qenë me ftyrë të kodifikume, nuk kom pranu, sepse në e kom pas një emision sa e gjirimeve të mija që ato që nuk nga kalon urën me kalu, e kemi dërgu, falenderoj Halit Beranin shumë, cili ka qenë iniciator, se kanë di predikuj që e kom qatë gjirim, jemi bo bashke, kemi bo gjirimin, edhe e kemi që në këfore dhe shërbime inteligente të ndryshme ku ta dione, edhe në sa e qati gjirimi ajo është arestu. Mandej, kur kam shku dyherë si dëshmitare, kanë kërku me adu me kodifiku, kom thonë, përderi sa 70 minuta, kom forë në një program televizir, pse duhet ta kodifikoj fëtyrën, nuk është diqka që une jëmë të bogë njështër, është fakt, është dëshmi dhe dëshmit gjirimet flasim vetë. Dhe në funë e pësoj qështë... Zotri Murat, kush ishte Oliver Ivanović dhe pse uvra Oliver Ivanović? Ju e një jetuës për një kohë të gjatë në veri. Une kom punuar gjatë në profilin e ti, dhe të të gjënë zyrtarët e kontingentit ndërkomtarët, të cilit kanë formu një njësi... Si u bë pjesë erojave të Urës, Oliver Ivanović? Të tregojmë si janë formu erojët e Urës. Erojët e Urës së pari janë formuar si shëqat fetare, Shën Dimitrije ose Sveti Dimitrije në kuadë në patronatin e kishës ortodoks. Një prift, to ma mund të adhe si kuptoj gradat e prifta, proti, thojnë, ka qenë personi ma i shëqërushu. Nuk e di për të shqiptarë, nuk e di për atë atyrë. Pa s'ka rëndë si kërkëj fondë. Nuk janë njëjtë. Nuk janë njëjtë. Nuk janë njëjtë. Nuk janë njëjtë. Edhe, kjo ka qenë, i atë dhe të që nga dita e dytë, kur kam zbrit për i molin, po vrasë qytetarë, ditën e dytë, ku ka hikë fori Oliverin e kompo në urë të ibrit, dhe disa që una me do stupësat bejzbolit. Që nëse kemi ditë që o ka ndo. Unë nuk jetojnë qytetur, jetojnë periferi. Dë mitër në jam bësu pëllet, pak kom përnu në zyrtorë patrolus dhe kom përnu në krimet ronda. E kom gjërmu e profilin e ti, dhe bëhët kë ka origin nga fshati Irzniq, ka jetu në Gjakov, babën e ka posë punëturë sekretarotit punët mërënshme në Gjakov, ka kalu e drejtor të biros si punës, po flasë për krajinë autonomës. Oliveri ka posë shkollën e kryer
të inxhinier raportit në Zveçan. Punën e pare ka pos drejtor i mozaikut, repart i fabrikës së tullave, të cilin e ka falimentue, jashtë zakonisht i shoqërur me shqiptar, ka provu në Shqipen. Perfekt. Perfekt. Bile, na gjenotët e vje të remron po prik, ne edhim ka posto dhe po bratim, ha. Për fatë kjeq, ju ka vro. Do mon, po bratim është, e kuptën një shkollë me afri se shoku që ka post. Ro, dhe, mu vlaznu. Një ekipi të tërë, i përbërë për 6 dërkomtarve, pjesë që kom qenë, në dhe një zyrtar policori i komunitetit Boshnjak, kemi pos punë ditore, veprimtarit e rostet e rona, veprimtarit e rojeve të ures dhe formacionëve të gjitha paralelet të tjera. Pse është vro Oliveri? Spori për të regoj pse është shku në bërgë. Oke. Ai, nga prokurori i kontingentit polak, i Uleksit, që tash është aktive ende, dëshmitarët e mbrojtur janë propozuar nga dikush, dhe se dëshmit kanë qenë relevante, ai ka qenë i akuzuar për natën e 17 shkurtit të vitit 2001, kur jonë mund t'jem zunja Klokuqi gabim, po duhet t'jenë nën viktima në gjatë një natë dhe një dëpërtim shumë i madhë i përgjak shumë i banurve shqiptarë nga pjesa veriore. Do më dhënë, e angazhuar drejt për drejt në likuidim. Formacioni i rojeturës ka qenë formacioni i armatosur dhe koka politike. SNV-ja, ose Këshilli Nacional Sërb, ka qenë kë. Oliver Ivanović. Po, doktor Jakshiqi. Jakshiqi, Milan Jakshiqi. Kjo që po mirët në politike Graçanica, dhe kjo ka qenë pjesë e ati i Këshilli Nacional Sërb. Rada Trajković. Rada Trajković ka qenë, po. Ka qenë kohu politik. Tësh nga shumë të intervistuarit, nuk kemi gjithë pe i komunitetit, pe i dëshmitarve, ose familjarëve dhe viktimave, nuk kemi mujtë me morë, do thëtë, jemi munun 2006-ën, 7-ën, 8-ën, tek vonë, kur jenë lajmë nuk dëshmitarët e mbrojtun, kanë dëshmua të cilët kanë qenë prezent. E tash... Qa kanë dëshmua, dëshmitarët e mbrojtun? Kanë dëshmua kyqen direkte të... Oliver Ivanović. Të Oliver Ivanovićit. Tash, me thonë, zonja Kloku, që ne dim ka qenë viktime dhe familja jeti. Pikrisht e kom intervistue në Kam Bravo, me ndërkomtare, dhe është video incizimi gjallë, i njejti edhe pse ju ka upë një antarët familjes, edhe është plagu vetë, është plagu e edhe një fëmi, së të kësaj ditë është pakom, nuk ka mujtë para neve hetuzve, po flasë kërëm konzitorë politikë, me dëshmu, se Oliveri ka drejtuë mosën drejtë banesis e ti. Të thotë, pytit e hetuzit, kanë qenë, a ka bënd të Oliveri dhe Delibashiqi dhe një i tretë. Delibashiqi ka qenë kryeshefi MUP-it të atëhershëm, ministri punë. Nuk ka mujtë si viktim që ka qenë dëshmitari maj mundshëm, është tjetëri që është ekzekutuar, Marën Sokoli, prapë s'kanë mujtë me individu kërkën, dhe thëtë, po është nga mrena dikush, nga rojet e ures, mrena, që është i ashtetit, edhe është i mbrojtun, ka dëshmu në rast para prokurorit të Uleksit dhe shfut. Po flasë, akuzë e ti ka qenë... Një antar i rojeve të ures, i cili aktualisht është jashtë shtetit, ka dëshmu për përfshirin e Oliver Ivanović. Në ngjarjen e 17 shkurtit të 2001-s. Veçmas dhe në të gjithë rrjedhën e pas luftës që ka ndodhë në beri, deportimet, ka rast Ermal që është djekë putstori, është vrolla, është djekë... Të e ka pje spitoli, cilë e ka ndjekë mrema në shpe. A fërstisht, mirë po, për me qenë kredibel, sepse dëshmit në shumë roste, sulmusin i kanë sjellë pej teritorit tjera, ose e në maskuar, ose frike e modhe kanë dikue që njeri mos mundet në të momente, ose me identifikut i kanë. E po flasë që ka ka ndodhë kja. E tash me të tregue, që ta din opinioni dhe jo, që të mos ketë, po të taflasim figurën reale, se që shdo këtë fotografia ti e profilit të cilën, jam i sakë që është 100% kështë. Oliveri ka drejtu një informacion të rojeve të ures, ku opinioni jonë endë, besë që jasë politikant, shumë një mënyrën se si e në regutu këta njërë. Formacioni rojeve të ures është regutu kështë. Ka qenë poga një mjerë, për bugjetin sërbisë, 99% kanë të lajmruar si punëtorë të spitalit dhe rjohër, si punëtorë të spitalit, dhe ai që ka aplikuar për
pjesëtor të rojeve të urës. Kanë qenë kjo pytje, para bordë. Ke apliku për rojeve të urës? Në regull. A shetë qytetarë që polivinës atje? Pytja ka qenë. A je i gatë shumë me të komandonë të ju gjuja granate? Nëse ka thonë huti, ka qfaqë, ka thonë duhet me ditë kujna për e gjujtët. Shkopi shbije. Pra, është kërku realitet i plot. Pra, është kërku verbësi në raport me urdhrat të cilat i mirëte nga komandanti i rojeve të urës. Nëse ka thonë, ai që u përgjigj. Respektim, po asnjë dilemë, dhe asnjë pikpyetje të vendimeve dhe urdhrave që vinin nga rojeve të urës. Kjo ka ndiku që popullata i unë që ka jetu në atë pjesë të ketë frikë maksimale, sa që për shembull më jetuhet 3 vjet ermal me pos banese në kotin e tretë dhe mos më guxu me bli në shitore poshtë, ose ne po flasë unë tani mas krime rona që kom punu edhe vëndetarisht që më shku dhe polis i komuniteteve, po me të thotë të drejten, gjithere kom pos qëllim me rekrutu dika, mreve. Edhe kur e kum arrit, e kom shu policin, me thonë një mkondërin dytë, kom e... Pra, ka të rekrutuar nga komuniteti të cilët të regojnë se qëfar është duke ndodhë? Saksisht, a këta kanë folë të unë, dhe di që kanë folë të prokurorë e Vlekësit, edhe të hetus e kontingentit të Vlekësit që kanë qenë... Pse e vronë Oliver Ivanoviç? Pse është vronë Oliver, është pikrisht kërkesat e Vlekësit, që ti artikuloj të gjithë vëzërat sërbë, që të mos ketë jetë plurale politike në Kosovë. Pra, mos ketë një parti tjetër pos listës sërbë? Sakt, jo jetë plurale politike. Të artikulohen të gjithë sërbit të flasin me një zërë. Sepse, shumë mollit i ka kontrolua. Vucici dyhere kaftu, jonë burime publike, që së asë gjohë sekret, që të hiqet nga kjo partia iniciativa qytetore që ka formue me do minoritetë me do vështjak, dhe ka refuzuar. Dy ovë para se më vro, ka një deklarat në një televizion të Serbisë, duket përva. Ku thot, këtë pjesa veriore është ndurë të Milana Dojqizi dhe të Zvonku, dhe është të inkriminu të tale. E kje, dy spotet televizive, që është emituar në Pink, ku është drejtër Zhelko Mitrovici, që është personi dura djatë që ja kontrolën Vucicit mediat, dhe në televizionin most në Zveçan. Në dy spotet, që është i njëti spot, po jemi të në dy që të televizie, atë notë që ka qenë kërëtori i komunës Rakiqi, Mësafer, është a imitu e spoti Oliveri Meni Flamorit të Shqipëris, dhe i shënjistrun si tradhëtar i popullit sërbë. Do të të janë spote, ta si publikojnë, po mund gjitin edhe një tupe. Do të të kjo është faza e përgaditjes opinionit, që dikush, kur të mregisht, opinionin mos me ragu. Edhe ka qenë ragu. Është përgadit opinioni paraprakisht, në mënyrë që të mos reagoj pasi që të ndodhë rasti. Pasi që të ndodhë rasti. Që të thuë që uvroj një traktor. Po, sak, është dy televizionet edhe burimi gjinët tek Vucici. Ekzekutorët, media e ka jetu e London, unë nuk kam autorizime e tu se rrëtë të në krimë, natyra punës u tijë të rejamja. Mirë po, zyrtarët ka shkun dhe në gjojës, të gjithë duket se kanë qenë një djeni. A s'ka qenë për fasi për ta kur gjo. Absolutisht. Së pori, Oliveri është dërgun në spital, jo si i vrarë. Si i plagosur. Absolut, a si i plagosur. Me dëshim për taksisht. Saksin Gjeri ka desh mjeku në spital, o shkue si ka përretu infrakt miokardis e në kryt. E, masi është sinjalizu, ka ndonë bëndë Gjeris, masa nej, masë flasë, jo, dikush ka shty gëzhuja me kom, dikush ka mori gëzhuja, ka qua nej, nuk po interferaj media u konë rostët, mirë po përgjët, a i rast, duket se edhe bashkëpunëtorët për afërm e kanë tradhëtuar. Sepse qenjet njërzore veprojnë psikologjia masive, frika kolektive, presjoni malë, sepse Vucici e kontrolën... Kërë për thëni këtë, që edhe bashkëpunëtorët e afërt e kanë tradhëtuar, po fletë për personin i cilë i ka fikur kamerat në momentin kërë është kryrë? Ato dhe ju kanë lërgu po thuja të gjithë, shumë pak kushtë. Oliveri pak pa uvro, ka tentu me informu një grupë kriminal, që jonë
armiç me zvonkun, që unë një me emna, po zdu t'ja u përmeni emnin, e i ka formuar një grup të vogël kriminal psë. Ka pasur guxim të grumbullohen njerëz kundër Zvonkos dhe Milan Radojçiçit në veri? Po, ka pas formuar disa çuna, njëri nga ata e një, që ka është i nëntukës, edhe është person me potencial ekstrem të rrezikshëm i komunitetit serb, i të cilët i ka ofruar duke menduar se do t'i sigurojnë një mbrojtje. Nuk e di a ka kërkuar shërbim policor, s'kam qenë atë në polici. Nuk e di a ka kërkuar ndihmë, po me sa di... Kushoni ka kërkuar paraprakisht mbrojtje, Oliver Ivanovic? Zyrtarisht nuk ka. Nuk ka? Shkris. Okay. Nuk e di a ka kërkuar mbrojtje dhe pse thot se dikush... Pastaj, krimi organizuar do të thotë ja kanë sulmuar masën e dhe familjen, to ja formuar sputa të rrejshëm ndaj bashkëshortës edhe sepse Oliveri ka pasur edhe probleme pak a shumë familjare, sepse ka qenë i martuar me dy gra dhe ka pas totalisht kundër familjen që ka kriju me gruën e parë dhe se një martesë me 30 vjetë diferencë është të ratë. Ka indikacione që ka qenë e përshime edhe. Mirë, po, indikacione... ka interesu me i të përtu e këti... Ka indikacione që ka qenë edhe grua e dytë e përfshirë? Ka indikacione që ka qenë e përfshirë? Ajo është punësue, tash me njëherë vëqi që ja frojnë nga të betë dhe ja punësoj dikon... I dha banes me disbeugra. Mund tjetë, me jam shirkojnë, mund tjetë se të Oliveri... Oliveri t'ju ka shdjek vetura para prakesht, Oliveri t'ju ka vro kumora, Dimitri Vici, tiks 2 vjetë moherët. Të tëtë, aji që ka projektue, ka prejkë rëndë. Të tëtë, coqet, ja ka eliminu përre. Ja ka vro kumorën, dhe politikisht e ka posë të apërët. E tash, shumë konspiracione ko se qka ka folë në Eulex. Të tëtë, se aji ka qenë i paraburgosën, edhe ka nëjtë në paraburgim një kod gjatë në qendër sigurisë lartë, dhe riso influenza politike i ka ro shumë. E tash, unë nuk besa që i ka më gjinë të njerë, vëra si tip, dhe riso nuk ka një ndryshim të malë politikës në Beogradë. Dhe të thëtë, po flasë nga qytetarët sërë, të cilit unë i nja, që levizin edhe që dikush unë gjetë fjallë se jonë pra Prishtines ose jonë të bashkëpunu me dikon për agencionet të tonë të sigurisë, dhe të të vazhdimisht mire në pytje për struktura të sigurisë, aje të regon të të se më kamon pytje shefi bjes, ndërso pytje shumicin mi ka po Milani dhe Zvonë, kun prezident shefit bjes. Dhe të të jonë... Përfshirja drejt për drejt e Zvonkës dhe Milan Radojçiç. Direktet, mu më kanë marë në pyti, dhe të të më kanë nëllë në punkt, të më kanë quë, ose ko roste kur kompo dhe dy kompo të torturuar në metoda që njërë zërë, të cilët nuk pa mërmenja që ko shtet në Evropë që mund i bënë. Aso tortura është të full shpimin e formimin e thymin e ashtu me... Këto me bërmashinë nësë, po të një gjuhem në letrare, si mi thonë bërmashinë, në malë, tortura, qka ke bo me Prishtinë, me ka ke folë, me i mila, kajtë pregatit, do vonë s'kanë qenë kriminal ordinarë. Ja kanë shtypë viberin, ja kanë shtypë i milat, me kanë ka komuniku edhe të fillu të në pytje, ku shokë, ku shokë, qka ke folë me këto, qka ke folë. Po flesë, për ata, për momentin, në kur, të sa, ja më rakuen... Pra, zyrtartë mupit kanë kryer dhe kanë intervistuar në formën e tilë? Jo, kure kanë marë në pytje pa moskë të inteligencës civile, kësa e dhja. Kure kanë kindapuën socialistë dhe kanë quen malë, thotë kanë posë gjoshtit uniformat zeza, asë gjosë kom po. Nuk din kush jatë. Veç i kom po jo të gjuar, apo në zyren të emi, jo moti, mi ka të reguë se qëfar tortura është ka përjetuë. E kjo frikë kolektive, që është atje, dhe pushtetit të vëqicit që nështë ta pak jo këllkun, dhe lidhës ti me strukturat e sigurisë, unë e dyshoj që ata vesh kanë me pengu e zbulimin e vrosit, ndërso ndrimi rëzhimit, që ndonë një partijë, kushtet demokratik që do të vijë në është halakot nëse gjendiku në i dosje të shërbimi inteligjense, po du me folë për përvojau policore.
Çdo gjë që kanë bë, sërbët edhe në vitin 97-89, në të gjitha rastet, ku kanë ekzekutue 100 vjet, 80 vjet, ata kanë kry vend shëqimin. Është për që dhjerë, unë kam po vend shëqime, kam pas në dorë vend shëqimin i Zbicës, shefi delikt të gjokut, e kryin vend shëqimin, veti kanë vëro, në Zbicë është. Njëjtë kanë vepru në gjithë rast. Po, në gjithë rast. Dëmën kanë vepru atë dosje. Kanë vepru atë se cilin rast, për shembul. Edhe atje, po besoj që edhe në këtë rast, mojnë evidenca dhe se në ndërimi rëzhimit... Mund të me nëzirë dosje. Mund të me nëzirë dosje. Ta, Tom, kështu veqë mund ndërlidhë. Sigurisht që pas të ekzekutimeve masive të shqiptarve që i kanë bo forësat okupuse sërbe, atëhera ta me policinë e tyre, mirë po ka pasë implikime apo ka pasë angazhime edhe të mjekve të institutit të mjekësis ligjore që i kanë pru edhe prej Sërbis, dhe i kanë kryt gjitha ekzaminimet që si pas tyre me dëshmu që këto po i bëjnë shqiptarë. Pra se caktuara, ne kemi pas edhe komandant të ushtrisë lindëtare të Kosovës, që janë ngritur akt akuza edhe në tribunalin e Hagës për ish Jugoslavin, me prova që ata vetë faktikisht i kanë fabrikuar, dhe është e ditur që dikush këta persona për cilë të është ngritur akt akuza, dikush i ka vra, po jo që kanë qenë e mundshme për mu dëshmu që kanë qenë pjestarë të UÇK-s fajtor, me qenë se ideja e prokurorisë në Hagë në atë kohë ka qenë që të vërtetohet se kush e ka kontrolu atë territor në kohë të caktuar, edhe pse është përdorë faktikisht si ndoshta tentativ për t'i fajsuar pjestarë të UÇK-s, që armatimi në një pjesë të rasteve ka qenë thuja se i njëjtë, po të foli për Kalashnikov AK-47, që kanë pasë edhe pjestarë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, kanë pasë të njëjtin armatim edhe pjestarë të ushtrisë dhe të forësave të tjera sërbe. Kështu që, sa i përket më këthyjtë e rasti i Oliverit, unë besoj që gjitha këto që i tha Zoja dhe Zëtrit janë faktikisht në shkresat e Landës, ku është duke u mbajtur një gjykimi cili po zgjatë, një gjykim maratonik për më tepër se 4 vite, dhe kemi gjyqtarin, një gjyqtar shumë të mirë, një gjyqtar briljant, edhe pse të gjithë janë të mirë faktikisht në departamentin special, që është Zoti Valon Kurtaj, dhe ne kemi qenë do tëtë në shumë situata për ta vërtetuar atë që u tha më heret, ku edhe dëshmitarët e mbrojtur, edhe dëshmitarët anonim, të gjithë janë sërbë, të cilët fillimisht pas vrasjes Oliverit kanë dhënë deklarata, mirë po pastaj i kanë tentu që të ndryshojnë deklarimet e tyre, dhe përfundimisht një pjesë e madhe e tyre as që ka guzu që të flasë se si ka ardhurit e vrasja e Oliver Ivanovicit, edhe pse ka pasë kërcënime juridike, themi nga prokurori që përfaqëson këtë akt akuzë, dhe nga gjyqtari që ata nëse nuk kanë ndonjë arsye ligjore, duhet ta thonë të vërtetën, sepse ata kanë dhënë dëshmitë më hershme, mirë po gjitha dëshmitë që jepen në fazën e hetimit, duhet të bënë përsëri në fazën e gjykimit. Sa i përket, edhe pse ka pas të themi kërcënime juridike, jo tjera, prapë se prapë një pjesë e madhe e tyre duke undi shumë të friksuar nga këto banda kriminale që fatkesisht ende veprojnë apo kanë vepruar në intensitet shumë atë lartë ma heret, por janë sigurisht edhe tani, janë atë shumë të friksuar sa që më tepër kanë pranu që të kenë pasoja juridike, qëfare dhe që ligji joni përsakton, sësa që ta japin verzionin e tyre që ma heret e kanë thonë. Për ne është interesant që ta dim pisten e asaj se pse është vra Oliver Ivanovici, edhe pse duhet të themi që ky ka qenë kriminel, faktikisht edhe gjatë luftës, por edhe pas luftës. Dhe për mi thonë dikuj kriminel, nuk është me rëndësi që çfarë emri ka, po me rëndësi është që ky është shpallë fajtor nga gjykata në vitin 2014, dhe është shpallë fajtor për dëbimin dhe për vrasjen e shqiptarve në pjesën e Mitrovicës Veriore, si zonja e tha, dhe kemi një akt gjykim që fatkesish nuk është i plotësueshëm. Për me plotësu zotrin dhe ata që përnashojnë, duhet të dim që Oliver Ivanovici ka qenë për 2 vite në paraburgim, prej vitit 2014 deri në vitin 2016, kur gjyqtarët e Uleksit e kanë shpallë fajtor për krimet të luftës, për përndjekje të shqiptarve, për dëbim të shqiptarve që kanë ndodhur në vitin 2009, si
që thamë, dhe kjo është denu me denim me burgim prej 9 viteve. Mirë po gjyqtarët kanë vendosur, sepse atëherë nuk ka qenë obligative, që nëse dikush denohet 5 vite ma tepër, që të vazhdoj tjetë para burgim, gjyqtarët e mëshirëshëm të Eulexit kanë vendosur që ta lirojnë dhe ja kanë ndërprerë menjëherë para burgimin pas shpalljes së akt gjykimit denus. Pastaj, gjykata nivelit më të lartë, këtë rast ka shku rasti deri te gjykata supreme, e ka anuluar tërësi akt gjykimin dhe e ka kthyer në rigjykim. Oliveri nuk e ka prit rigjykimin hiç dhe për këtë arsye është interesant që për gjithë ne, posaçërisht po them për dytën herë ata që na shohin, që ta dinë që ka pas aludime, të thotë edhe prej strukturave serbe, ato që i kanë legale në Serbi, e lema prej strukturave ilegale. Letë është tash me thonë edhe për i Radojqicit, por Radojqici dhjetë që ka qenë kriminel edhe para se ta pranojnë kryeministrat tanë disa në zyren e ti dhe që të shkoj ashtu me trener, ka që i thojmë na e me tuta thojnë Shqipëri, dhe thotë kuj ka pas, Radojqici dyrët e hapura bashkë ka kadasht, diri para një dy viteve, edhe kuj ka shku edhe në përzyre shtetërore të Republikës Kosovës si me shku në shpit vetë. Kështu që ne e dim dhe thot që implikimi i Oliver Ivanovicit për t'i prish faktikisht ndikimin e listës serbe në kuptimin jo pozitiv, po në kuptimin që ai vet futet në garë që tjetë eventualisht i zgjedhur për kryetar të komunës Mitrovicës Veriore, kjo është një prej pistave që është do thot që mund tjetë e besushme se kjo është arsyeja e vrasjes. Ndërsa, ajo që për ne ka qenë interesant dhe që kemi arritur faktikisht që ta vërtetojmë ne pjesa e avokatëve që jemi në këtë rast, që as që ka dyshime që shqiptarët kanë qenë të implikuar në vrasjen e Oliver Ivanovicit dhe këte strukturat serbe e kanë ndërlidhur në pretendimin që Zoja, si që tha që një avë maheret ka thonë që ai kosh ka me folë dhe ka me folë, kanë mendu që ky ka me folë me emra dhe me mbi emra, kush ka qeni implikum në rastin e vrasjeve dhe të dëbimit të shqiptarve pas luftës. Dhe besoj që kjo e ka reziku shumë, ndërsa ato aludimet të tyre që shqiptarët e kanë vra, si hakmarjen dhe i krimeve që i ka bot gjatë luftës dhe pas luftës, besoj që e kemi pa gjatë gjykimin që kjo teori ka ra dhe nuk është asë që është folë për këte. Mirë po, gjithmonë ne kemi një president të Serbisë që ata e zjedhim presidentin e tyre, nuk ja u zjedhim ne, që në situata të ngjajshme, dhe thot, ka tentu që ta paraqes faktikisht sikur rastin Panda, për cilin është folë për decenje, faktikisht që kinëse atë krim në pej, ku janë vrat 6 të ri, e kanë kry pjestarë të ushtrisë rrimtare të Kosovës, pas taj Vučići besoj që për shkaqe politike të tij të brendshme, ka deklaru spaku një herë që opinioni sërb, opinioni në Serbi do të trishtohet kur e merr vesh që këte faktikisht këtë krim në pej nuk e kanë bërë pjesëtar të UÇK-s, ai ka thënë shqiptar, por e kanë bërë pjesëtar elitë të Serbisë, njësitë elitare të policisë së Serbisë, njësitë speciale, një pjesë e cilëve janë ende të gjykuar dhe të dënuar në tribunalin e Hagës për ish Jugosllavin. Kështu që Vučići është një mjeshtër, do të thotë që si si të tërhiqej, si u bë, si rastisi që të tërhiqej këtë arresti. Është faktikisht, për themë, një mjeshtër. Këtë arresti i Radojqicit, për arrestimin, pikërisht për këtë rast. Po, pra, për themë, është një mjeshtër për ta manipuluar opinionin e Serbi. Dhe për këtë arsye, do të ka pasë deklarimet të ti që këte e kanë bërë shqiptartë, nuk pi përmenu me emna, me mbi emna, Flerime Jupi, edhe diku shkirë. Edhe ka thonë që Flerime Jupi ka ateru në aeroportin e Rinasit në Tiran dhe ka trek që ka shku në Mitrovicën e Veriut. Ka deklaru që shtu Vučići. Pra, Vučići ka bo me gjesht në drejtim të Flerime Jupit për angazhimin në vrasjen e Oliver Ivanovicit. Me qenë se janë duke u kry edhe ditën e sotme, dhe janë kry prej ditës e vrasjes Oliverit, janë të kry hetime paralele. Vučići nuk e ka problem heq një ditë nëse e shetë që i duhet të thëtë për kampanjë politike, apo për qështje të brendshme të Serbis, që thëtë njëjë si për rastin Panda, dhe që ta emnojnë me emër dhe me mbjemen vrasësin i cili gjindet në Serbi. Por unë besoj që për ne shqiptarët është mirë, që definitivisht është vërtetu që nuk ka gjesht asë një shqiptar në vrasjen Oliveri dhe që janë faktikisht pastrimet hesapeve të tyre për qështje politike, qërim hesapeve mes grupeve kriminale, se Oliver Ivanovici në gjuhën e popullit me thonë nuk o konë kurfar burri i mirë,
po ka qenë faktikisht kriminali luftës. Ajo që është keq për ne, është që nuk është bë aktgjykimi plot fuqishëm. Mirë po, nuk besoj që na duhet të, posaçërisht ne që kemi, themi që i dim ngjarjet, edhe para luftës, edhe gjatë luftës, edhe pas luftës, na e kemi edhe atë krye kriminalin e Ballkanit, Miloševićin pa denum. Po nuk besoj që ka njëri normal që e konsideron që me qenë se ai nuk është i denum, nuk pas ka qenë kriminali luftës dhe nuk ka kryer deri në gjenocid. Kështu që rasti i Oliver Ivanovićit besoj që shumë shpejt, ndoshta për pak muaj, më së më thonë për pak javë, do ta merr epilogun nga gjykata e Prishtinës. Mirë po, dilemat rreth ekzekutorëve, rreth motivit të kryerjes së vrasjes së tij, besoj që eventualisht, si që tha ma heret, nëse ndë njëherë, mas 1 milion vjetëve, Serbia demokratizohet, atëre mundemi me ditë të vërtetën për vrasjen e ti, dhe besoj që këto grupe kriminale, të cilat edhe u tha ma heret, ja kanë djegur veturën si mja tërheqë vëmendjen. Dhe thotë që ka qenë një kërsnim. Po pastaj, këj ka pas deklarime, dhe thotë të cilat edhe interne, jo vetëm ato që u tha në televizionet saktuara në pjesën veriore të Mitrovicës, po ka pas deklarime interne të personat të caktum që i ka dhëru meq, mirë po duke që ata kanë qenë ma shumë meq të Radoj Qiqi. E sa i përket tërheqës... Shpar komunikime ka pas? Komunikime, këto dalin për i shkresave të landës. Do të thëtë ka pas komunikime që këtë do të kandidoj si kandidat, do të thëtë i pavarur me partinë e ti që ka qeni parti relativisht e vogël, dhe ka gjasa që të bëhet atë po të fitoj faktikisht luften me listën sërbe dhe të bëhet kryetar i pjesës veriore të Kosovës, dhe normalisht që deklaratat e ti në atë ko kanë qenë edhe relativisht të zbutura, të thotë që të ketë simpati, jo të shqiptarve, po të ndërkëmtarve, se në atë ko pa marë parasysh që ka qenë viti 2018, prapë ndërkëmtarve, kanë pas, dhe thotë një ndikim relativisht të madhë. Këtë fletaresin që është shumë interesant. Besoj që ju e keni pas musafer shumë here prokurorin atë hershëm, zotin Syl Hoxha, dhe a i ka dhonë një deklarat që me pas Syl Hoxha, një shef, edhe që tash, do të që ka pas atë here, e a i shefi atë hershëm, me thirë dhe me vetë me onë kadal. Deklarimet janë publike, nuk është të folë të piraki të Martini, se të Martini kur për në raki, unë me folë qatë dush. Po e në deklarimin në cilësit të prokurorit, që ka deklaru që ka pas presion, respektivisht kërkesa, të zyrtarve të caktum, që kur nuk i ka dhonë emrat e ti, emrat e tyre, që kanë tentu apo kanë diku të aj për tërheqje të fletaresit. Me konën prokuror, për nuk jam, po me konë edhe dikush tjetër prokuror që nuk është, e kishë thirë, sepse aj nuk ka imunitet për keqë përdrim dhe tyre zyrtare, e kishë vetë aj ma në kanal, kush ty të boni presion për me heqë fletaresin, apo aj nuk e ka tërheqë fletaresin, mërem i vesh, po ka deklaru që ka pas presion. Momentin që të bëndi kush presion, kush dhe që është i fuqishëm politikisht, asa, ti si dëshmitar duesh me deklaru, për nëryshe, mund është me shku dikon ku i keshë të tjirë. Kështë ka qenë asintarja gjuzë Shqipe e Oliver Ivanovićit që i ka kriju alibi Oliverit? Thuj edhe njerë pytin. Kështë ka qenë asintarja gjuzë Shqipe që ka dëshmu në proces gjithësor dhe i ka kriju alibi Oliverit? Jo, ato unë nuk e di, po unë e di për shamull që një prej asistenteve të ti, dhe të që është e akuzuar këto, që dyshohet si pas Prokurorisë Speciale të Republikës Kosovës, që i ka manipulu apo i ka heqë kamerat. Dhe sigurisht që ajo ka avokat saktum, unë e di që një prej teorive të mbrojtjes së saj ka qenë që ajo nuk din fare për IT, dhe të nuk ka lidhje për teknologjin informative, po mundet me pas, eventualisht, kjo është që është gjykatës, jo jemja, eventualisht nuk dushmekon shumë i meqëm Einstein, për me heqë dhe të të një prizë prej rrymës, që ka që vynë për munal kamerat. Edhe besoj zotë i Kozhani për vërtet tënë. Unë e mendoj se në rosje... Veq e kom kreshën, nga bolande. Elemente që duemi mi kom. Deri që është ngumë që është Serbia, është fajtore, tjere tjere, po më mendoj që duemi pak me analizu anën tonë edhe qka na nuk dim për institucionet tonë dhe një mithtari kërkesës e logariz prej shtetit tonë dhe njerëzve që punojnë institucionet tona pëse është të leru dhe pëse është mundësu kje punë. Elementi i partë të dhe na ende e kemi të pas gjithë. Pse Milan Radojçiqi kam rrimu aratis pak minuta para se mi hi policia dhe me arrestu për Oliver Ivanovićin. Policia, IPK-ja, Prokuria e shtetit nuk e din kush e ka njëftu Milan Radojçiqin për më aratis për këtë rast.
Edhe ende është kutia e Pandorës, kështu kush tu kam rri me zbulu. Njëri tjetër i cili është arratis është Zhelko Bojiçi, ka qenë shefi operativës së policisë në Mitrovicë, edhe ai është arratis për këtë rast. Pra, dy targetat kryesorë të hetimit kanë mbrimë arratis, dhe na ende nuk e kemi përgjigjen kush i ka njoftu këta njerëz se policia po ju hen mrena. Nuk dyshoj në ekipin i cili ka qenë i angazhuar në hetime, mirë po, ana tjetër neve na del që këta njerëz kanë pasur ndikim bukur të madh në njësi të tjera të policisë të Kosovës, edhe ndikim të madh në politikë, dhe dikush këta njerëz ju ka kallëzu për mua arratis. Çka ka prodhuar arratisja? Në momentin kur nuk është i dyshim të kryesor, i arrestum, arratisja krijon e para frikë për dëshmitar, e dyta krijon ndikim politik për të dhe mënyrë që krejt rasti masnej me vazhdu me qenë i pa trajtum. Arratisja ka kriju negociata, arratisja ka kriju mesaj politik, arratisja ka kriju forcë politike, ka kriju negociata, ka vazhdu me toleru njerë që kanë shku dhe prokurorin zyre, edhe për fundimisht, arratisja ka toleru që prokuria speciale me tërhjek flet arrestin për njerën kryesor të dyshim këtë rast që është Milan Radojçiçi. Pse është tërhjek flet arresti, ato prokurori rastit kur nuk ka dalë publikisht me nëjë sëqaru. Ka dalë krye prokurori i shtetit, krye prokurori special, kanë thonë që e kanë miratu, po prokurori rastit që është Burdim Qerkini, cili ka tërhjek flet arrestin kur nuk ka dalë publikisht me sëqaru. Elementi i dytë, i cili po ashtu në këtë rast është shumë i rëndësishëm, është pse Milan Radojçiçi kur nuk ka pas flet arrest ndërkombëtar për vrasjen e Oliver Ivanovicit. Veç pak, e kam ish prokurorin Syl Hoxha në linjë telefonike. Përshëndetje, prokuror. Përshëndetje. Pse nuk ka pasur kur flet arrest në ndërkombëtar për Milan Radojçiçin? Alo? Alo. Pse nuk ka pas asnjëherë flet arrest në ndërkombëtar për Milan Radojçiçin? O burë, kini shkresat e Londres e për në prokurori, tash i lutë mune që 4 vjetë e kushtur jam në pension, nuk dingjohu me më për atë punë. Kanë përfunduar të varasta dhe nuk di, nuk jam redha tash më. Por në pikresh në atë periud kohore, duke e pasur parasysh që ka qenë njëra nga rastet e cila ka zhuar më shumë t'i buj, po flasim për vrasin e Oliver Ivanovicit, për shka është akuzuar Milan Radojçiçi, pse nuk ka pasur një flet arrest në ndërkombëtar? Kjo ishte pyetja e cila ushtrua nga Kreshniku. Krejt ato nuk e di shka për ashtë në bëjnë, krejt ato shka është më bo dhe në bo në atë periud, ku kanë përdu tash një bimo që shka ka ndohë në rastin. Mirë, faleminderit shumë, Azotri Hoxha. Jo, po du me vazhdu tom elementin tjetër. Fakti tjetër i cili ka vazhdu tutje me qenë është ajo që na tash po e shohim që janë dëshmitarët e cilët vinë gjykatë dhe nisin me tërhjek deklaratat. Ajo që ka na e dimë është që dëshmitarët kanë pas një presion të hatashëm prej anës e strukturave të cilat kanë punu në shtetë edhe të cilat herë ja u kanë dru pozicionet e punës, herë kanë të ndu mjubo presion e tjere tjere të cilat besoj që ata du të mi sharu mrena sistemit të drejtësisë. Ajo që ka shumë rëndësi është me u kuptu që kërkush nuk ka me armë me dëshmu në momentin kër e njën vetën të tradhtun prej institucionëve të pambrojtun prej institucionëve. Dhe kjo neve na derivuat prej kësaj. Struktura e cila ka operu e cila është akuzun këtë rast, ka pas ndikim shumë malveri dhe ka pas vazhdan me pas ndikim me këtë drejtim edhe asë njëherë nuk është godit deri në fund kjo struktur dhe vazhdan me qenë operative. Pse është vra dhe qysh është vra Oliver Ivanovicit është dilema bukur e madhe, mirë po ajo që ka shumë rëndësi është që vrasja e tij ka qenë me mesazh politik. Për shkak se është zhvillu në pikë të ditës, është zhvillu në vend publik, nuk është vra në vende ku mundet mos mu pa, vrasësi nuk e kam shef vetëm, për shkak se e ka ditë që e ka rrugën e sigurt për marratis, edhe e ka ditë që është një makineri e cila e mbron deri kur të del në vend të sigurt, e po ashtu vrasës e ka pas një background të qartë që shumica e vrasjeve në pjesën veriore të Kosovës, të cilat janë bo prej vitit 99, tutje e kam pas një mesazh politik edhe e kam pas një garancion që kërkush nuk ka mu arrestu. Pra na kemi 10 vrasje të cilat ka ndohë në atë zonë edhe atë kush nuk është arrestu për këto vrasje. Arsyet janë të thjeshta. Edhe misionet ndërkombëtare, edhe pjesa e punës institucionën vendore nuk kanë qenë seriosisht të angazhume për mi zbulu këto raste. Për shkak se thjesht struktura atje e ka mbrojtë dhe ka kriju një ndjenjë të frikës, deri në momentet kur janë kysh njësit elitet policis, njësit elitet të hetimeve, edhe e kanë marë rendin dorë. Pra, ajo që na ujna me pashë,
ratisja e këtyn njerëzve është bu vetëm për shkak se janë kyç disa policë të Kosovës se cilët kanë mri me jetu dhe mi zbulu këto struktura. Pra, ajo që duhet më kuptu është që na në veriun e Kosovës jemi të trajtu vetëm vrasjen Oliver Ivanovicit, dërsa i kemi ma shumë se 20 vrasje të cilat gjithmonë e kam pas një mesaj politik atje. Gjithmonë e kam pas mesajin ose me jetu të shqiptart me jetu atje, ose me jetu të shtrirën në rendit dhe të ligjit, ose me myt opozitën e cila është kriju mrena komunitetit sërë. Qysh është tut rendi dhe ligjit? Jënë vra polis të Uleksit, jënë vra doganjer të Uleksit, jënë vra polis të Kosovës. Qysh është tut siguria? Jënë sulmu këfori, jënë vra këfori, jënë vra polis të unmikut. Qysh është tut politikanë? O vra Ivanovici, jënë vra njerës të tjertë të cilë kanë guzu me folja tjertë. Qysh janë tut shqiptart, janë tut prej pritave në urën e ibrit e deri te vrasjet. Pra, nuk e kanë pas problem me vrarë për me i tut njerëzit. Edhe tentativat e tanëshme për me shtri rendin edhe ligjin në veriun e Kosovës e kanë të njëjtin sulm. E para, një sulmi medial, edhe hapësira mediale ku çdo operacion i policisë atje është përkthy në sulm kundër serbëve. Pra, pa e marë parasysh ku kënë e kanë godit, kemi pas operacionet policisë për me arrestu shqiptarë në veri, për me shkatru njerëz dhe kontrabandes shqiptarë, edhe sërë për ndalë dhe në gjujtë me Molotova, me Kalashnikova, me policinë e Kosovës, sepse struktura atje e kanë mbrojt edhe bashkëpunimin kriminal me disë sërbë dhe shqiptarëve. Edhe dhe në momentin ku na, nuk e kuptojmë që qaj e strukturë ka bashkëpunu me rjetët kriminale shqiptare, na nuk kemi me mri me luftu këtë element. A shësët, shpres me uzbulu këtë rast, është bukur problematike. Për deri sa, nuk e kemi së qarimin publik. Cilat jam pikpyti të ujë në raport me jetimin që e kemi Kozhanin për rrët pare ekskluzive shqiplet për këtë? Pra, e thash, nuk dyshoj në punën e Kozhanit dhe njësi së krimëve të ronda. Mirë po problemet janë dhe njësi të tjera. Pra, kur shefi operatives ati, që ka qenë, i emrum atje, është i përfshin në rast, kur ish shefi njësi speciale, na del tash që është i përfshin bashkë me Milan Radjëshqicin, edhe ka qenë i përfshin në rastin Bojnska, kur njerëzit e policisë të Kosovës e kanë leju ato marrë atis për pikës kufitare dhe jënë rikëthy prapë në punë, edhe veç e kanë shumë policinë kur kanë dashtë vetë, këto jënë probleme strukturore. Pra të cilat, na duhet me i trajtu. Kush i ka e mëru këta njerës? Kush i ka toli rrug këta njerës? Kur njerësit në prokurit shtetit, prej prokurorit shtetit, kalion bëhet avokat i pagun prej qeverisë të Sërbisë, me pare të strukturave paralele. Kur prej prokurorit shtetit, kalion edhe bëhet avokat i njerit të dyshim për kontrabond, këto janë probleme serioze të cilat na duhet mjëllon përgjigje prej anës tonë institucionale. Pra, a bon, mos shkojna, heq me fajsu vëjqishin, të këshyrën kush e ka mundësu qëtë ambjent, që këta njerëz me vepru, që këta njerëz me pas veprimtarinë në këtë drejtim. Pa marë parasysh, a ne është një struktur tjetër e cila në rafshin ndërkombëtar ishtë dhe mu thjesht mu trajtu edhe mu argumentu. Elementet e tjera të cilat duhet mu përmend po ashtu në këtë rast. Tymi cili është vendosë në këtë rast, bomja ka që ma dhe publike, normalisht vjen për indikimit politik të këti njeriu. Mirë po menaj që nasish është një du të më ullë dhe më hy listës e vrasjeve në veriun e Kosovës, edhe me i trajtu se cëllën seriosisht, edhe e dyta, shteti i Kosovës du të më janis me investu bukur shumë pare dhe bukur shumë resurse për me i zbardhë këto incidente. Për shkak se mos zbardhë e këtino incidenteve, ka me leju këtë strukture cila e ka mundësu kryrë në këtino krime me qenë edhe në pushtet, edhe me pas ndikim, edhe me kontrolu bukur shumë edhe strukturat të sigurisë, po edhe me kontrolu shumë biznesë dhe shumë pare të cilat qarkullojnë venin tonë. Po, Kozhanin, fluta. Për pjesën të cilën e ngriti kreshë? Dërsa më ndërlidh të qoshtja kreshniku që e ngriti, sepse në verit të Mitrovicës nuk është hetu njërë permanente ose nga njësie përbashket dhe dërsa ta sëqaroj pak, sepse fillimisht unmiku ka funksionu në atë teritorën, me gjitha kompetencat, pas ta i ka orë dhe Uleksi ka fillu me marë mandatin. Ne si Drejtori e Krimeve të Rona nuk kemi hetu gjitha rastet, apo edhe Policia Kosovës nuk i ka hetu gjitha rastet. Më vënë, këtë vënë, kër e ka përfundu misionin e Uleksi, i ka dorëzu rastet gjitha në për departamente apo Drejtori të caktume. Mirë po, deshtat të themë se
aty ku kemi qenë në për rastet caktume, ne kemi dhonë kontributin maksimal si Policia e Kosovës edhe kemi përfundu punë edhe etime si që parashit me këtë procedurës në bashkëpunim gjithmonë e prokurit. Kozhani, a ka një person i cili është i dyshuar si person i cili ka shtije mbi Oliver Ivanovic? Po, në fakt, dyshimi është se kanë qenë dy apo më shumë persona, si ekzekutor, sepse aty kanë qenë në përcjellje e viktima. Dua të potencoj se vetura me të cilën është kry krimi, e cila ka, më vonë është djegur, ka orë prej shtetit Austrisë, është vërtetu për mes Serbisë dhe ka orë dhe në Kosovë mënyrë ilegale, ju për mes kufirit apo shënimeve që do të kishin lonë gjurmë. Kjo na jep një pistë shumë të kjartë se ata jenë pregadit kohë më parë, se vetura veç ka fillu të vijë prej Austrisë në Serbi, vërtetuhet kjo gjë, dhe dyshimet janë se grupi kriminal e ka boni një përmbledhje të mirë të këtij organizimit dhe ka fillu me përcjellin edhe të viktimës Oliver Ivanovic dhe ka arrit të vras në pikë ditës, domthonë. Shka që është pak e habitshme se si bashkëpunëtorja e Oliver Ivanovicit dhe polist apo kush ka qenë ofër aty kanë aludu në atak, sepse aty ka qenë një vetur, kanë qenë dyshimtit me vetur, dhe si është e mundur, asistentja e ti të thëtë një gjonë që ka pësu ata, kur ditë kjo që është vrasje. Kanë dërgu dhe në spital, e kanë dërgu dhe në spital, dhe mas dërgimit spital, jenë njëftu policia që... Aja është qështë organizimi ty në struktura, sepse aty e ka ndosht një etim të prishet komplet. Do më mësë lonë gjurë që na, ku shkujnë vendqores, të prishin gjithë shka. Për që atë ka qenë sfit për njëve si jetus, që kur të prishet vendqores, është këgja problem, ta zosh hopin më pas. Sepse jetimi e dënë një vendqores shumë të mirë të koordinum. Jo, gjithë kush që ka shku aty, edhe polist, ka dëshmi të ashtë që janë të u gjiku, kanë hupë gjurën për venin gjores, se kanë tërhiqë gjurën për venin gjores, dhe asistenti atina është tashtu gjyku për diçka që ju ka dhonë informacion ose që ka pengu ndoljen e kamera. Kër është pytë, juve ju karo, ta intervistoni bashkëpunëtorën, qëfar ka thëmë, pse i ka ndolë kamerat? Në fakta e nuk e pranon se ka ndollat në qizim, mirë po e vetëmja që ka qenë në të zyre, ka qenë aja. Asë kusht tjetër s'ka qenë përvesoj. Se e del e shikon Oliverin, hinë prapë mrena mas rostit. Mi po, momenti i vrasjes nuk regjistruhet në kamera. Oshtë për të habi, do më oshtë shumë e sakë. Deri në qëfar ore kanë regjistru kamerat? Saksisht ashtë me minuta. Nuk po e du me minuta. Do më thonë, a kanë qenë të ndalura 2 orë, 3 orë? Jo, shumë shkurt kanë qenë. Mund më thëme me disa minuta. Do më dhënë disa minuta. Që vërtetuat kjo që... A të e koordinu? Po. E koordinimi tyre, do më dhënë që në qatë pjesë më staro kamera kryrën e aktit vrasjes. Sepse ata kanë mund me qenë edhe pa Moska, dikush nga qytetarët i ka po, mirë po neve aja pjesë në mungën. Kush është personat të cilët dyshohet se kanë ekzekutuar Oliver Ivanovicin? Emrat, përderi sa janë pjesa këtë akuzës, apo? Pas janë dujse të nërëvim. Jo, a janë pjesa këtë akuzës? Pjesa e etimit, a janë pjesa e etimit? Êshtë pjesa e etimit, mirë po ka dyshime. Rosi është në netim për pjesën ekzekutuës e vrasjes. Aty prokuria speciale me hetu se krimet rona janë vazhdimisht të punun këtë drejtë. Janë sërbë nga Veriu, apo janë banor të Serbisë? Nuk mund të thamë këto. Ermal, të asëqarajnë e nëse lejen. Sigurisht që oficiri policisë nuk mund të jep detalet se i prishetimet. Edhe kjo e din këtë punë ma mirë se onë, po mërejt detalet rrëf emnit të personit si ekzekutor, se mediat që ata e dojnë, e dojnë dishka që me qenë senzacionali dhe krejtër të kejnë. Jo, senzacionali, jo, po me dit, a është banori i Veriut, a është i Serbis. Krejtër është në regull, a i person është Serbi. Në Serbi është. Prokuroria speciale ka drejt, në basë të gjithë. Nësë është Serbi, a është në shpit vetën,
A o shku prej Kosovës? Kybe, qita që përshkoj në Serbi, dushmi veti jo muaj, dhe nëse une nuk i gëm bashkë punë të mirë me ta, nuk mojme shku. Kështu që Prokuroria Speciale ka drejt faktikisht që ti mbajt fsheta hetimet që i bën, edhe për vrasësin, për ekzekutorin, që sigurisht që kishme qenë një prej atyne personave zingjiror, sepse a i ka qenë veç punëtori, Radojqiqit edhe i tjirve. A ka dyshime dërsa... që i njejti ka vdek në një aksident në Maltëzi? Po prapë për thëma jashtë është je prokuroris, mirë po prokuroria në prizmin tem, edhe me pas vdekaj një atentata, po ndeshja komunikacionit, po qëfare da, edhe në Malzi prokuroria nuk e bën publike atë fakt, sepse ai nuk ka qenë vetë dhe hetusin a tha. Nësa i ka dojnë Malzi, pëse u dojnë ajnë Malzi, s'ka fletaras në tërpoj. Problemi... Qysh ka mujtë me dojnë? Problemi kryesor... Problemi tjetër tom që është këtu, është në rastet e tila, kur ti e ki të identifikum do rasin, edhe po mshevet në Serbi, pse nuk ja publikon fotografinë si prokuroria e shtetit, dhe me tregu që kjo është personi, edhe te lëm pak prokurinë e Serbisë në hetime, le t'ja nisin ata, pra te bojnë të njëjtin gjë, të njëjtin gjë, që është bënë me Milan Radojqiqin tash në rastin Bojnë, s'ka ku i dul fotografia, dhe ai tash po portretizohet si njëri që është kriminal në Serbi, dhe kurdo që i afrohet tash, do të më kallëzu që o të fol me një njeri cili ka kry, krime ka kry vrasje, pra. Tash qytojnë probleme tjera. Nëse po ngrisëm hipotezë që pas ka vdekur ai në Malzi, pse s'ka fletë rreth? S'ka qenë ai vet fillimisht. Ajo që është më keq vetë 30 sekonda, është që lista serbe pas vrasjes së Oliverit është forcuar edhe më tepër, edhe ka qenë mesazh trishtues për krejt serb që nëse vazhdoni kështu, do thotë me qenë oponenc e listës serbe edhe për zgjedhje legale që marrin në Republikën e Kosovës, mundeni me përfundu si ai, se paraprakisht e tha zotnia që e kanë vrarë edhe kumarën e tij dhe e kanë djeg veturën. Mirë po Radojqiqi, unë qëllimisht pe tham jo gabimisht, edhe strukturat tona shtetërore kanë lejuar që ai të fuqizohet, saqë kemi deklarime zyrtarëve më të lartë dikohet më hershme para Albin Kurtit, që kanë thonë pobre na krejt punë në veri i krymë me ta. Do të paramenohet një njëri, a i sigurisht që nuk o konë djali nënës Terezës, do të ma heret, kur kanë qenë dikush para Albin Kurtit, që që këj njëti Radojqiq ka qenë si atëherë, do të si tash. Po tash ka një fletarest, edhe tash faktikisht është i kërkum, do të me fletarest në dërkomtar, dhe tash unë nuk besoj që a i përveç Serbi që mundet menajt dikun tjetër, po sa që rishë për njarjen e 24 shtatorit, do të që u po, do të kush ka qenë, a i për njëti ka qenë edhe ma heret, edhe me përfundun e spohu për tash. E tha Kreshniku, Radojqiqi nuk ishtë qenë aqë i fuqizum nëse nuk ishtë pas, dhe tëtë mua bete jo, po tre këtit, paleju, me të lojlojsh, krimesh, teri sa vrasjet në bashkunim me shqiptarë. Se na që shdo që i themi, në veri dikon janë 25.000 sërbë, tu janë njës prej aty në fmive, bebave, deri të këta penzionerat ples, nuk janë ata si kinezë, sepse shumica prapështë janë shqiptarë, dhe tëtë pjesën veriore. E tash që kanë leju, dhe tëtë edhe politikan tonë, që Oliveri me kalu pa një therë në kamë edhe do Olivera tjerë, pas dëbimit shqiptarëve në vitin 2009, para më nëtë 2 vjetë pas lirimit, edhe mu dëbu 12.000 shqiptarë, e mu vra dhjetra, e dikush me dole aty te ura e ibrit, e ma na kena mi këthy, me ata italianët, me karabinjere, se anë, dhe thotë, na qështjet politike, i shëndrojmë të na kush e vrajtë Oliverin. Kush dhe që e ka vra, nuk mu i me thonë dishka tjetër, e din, se nuk mu i me thonë thjesht, thjesht e ka hesë një kriminel prej listës së kriminelve. Po këta që kanë vra, normal që kanë qenë kriminel, edhe fatmirësisht është vërtet që shqiptarët nuk kanë qenë të implikuar në vrasjen e Oliverit për shkak të krimeve që Oliveri ka kryer ndaj nesh. Për shkak se po më shkruajnë, ka dyshime që personi që dyshohet jetë ekzekutor ka vdekur në Malzi? Nuk kam kësi informacione. Këtu jenë në jetë hetuse dhe Prokuroria Speciale ta zbërthej këtë për detaje. Po. Së të bi paraqesin, që është që mund më së lypë në së dikë. Më vrasjes majrë që i bisedum. Unë mendoj se kjo ka qenë një signal nga qeveria e Serbis, jo vetëm për Ivanovicin, po për të gjithë sërbët që jetojnë aty, një signal që kushdo që na del në rrugë, kështu kam, ajo ka qenë një pregaditje për t'i heshtë të tjerët. Kjo kam ju gjithë. Kjo kam ju gjithë. Dhe unë komunikoj edhe me sërbatje se jemi ritme, ta jemi plokë dhe se anë e thojnë, ma në zorë jemi na, prej këtyne strukturave kriminele sërbe, se sa ju shqiptarë. Por që nuk... Prej që kanë dhënë dërheqe gjërë si polis, tash janë 1900 shqiptarë atje polis, që që po marin frimë pak ma leshën. Që na du të me kuptu edhe dunin me di. Struktura kriminale, u dheqen prej Milan Radojqiqit, nuk e ka kontrolu krejtë veriju.
ato e din El Mediu, edhe Murat e din. Ka pas grupet e tira, patru, të cilat kanë pas edhe kontrol, edhe teritore. Aty kanë qenë cilat... interesat të ndryshme pastaj. Edhe ata nuk e ekonomike. Edhe ata nuk e kanë. Domthonë tash duhet me pa një element shumë të rëndësishëm që të na tentohet mu ngrit si si paralele që aty kur u vroi Ivanovici s'ka më serb që kanë kundërshtu Milanin. Ka njerëz të tjerë atje që kanë edhe kanë luftuar si banda kriminale, edhe kanë ngrit zonin kundër strukturave të Milanit, ka grupe kriminale që atje janë përballë. Pra, duhet pak më zënë mu po edhe vrasja e Tina, edhe elementet tjera të cilat janë zhvillu në këtë drejtë. Ta shumë kisha me thonë, si një riq i tjile ka pos familjen atje, që ka kam bo qeveri tona prej fillimit, prej qeverist pare deri me tash, qëfar përkrohje dhe ndimje dhe mështetje i ka dhonë banorve nalt. Aty ka pos shumë djemë të ri, vajzat të reja. Dhe asë një herë kur kërkosh nuk i ka vizitu edhe asë nuk ju ka ofru ndo një vend punës, kur kënë generata e pare politisë, mi moro, se me dhonë kur ajo për jetë. Faktikisht ata njerëz jënë lonë ju e dinin nën mëshiren e Zotit dhe nën mëshiren e grupeve kriminale. Asë nuk ka të punësumë sëd atje, ka njerëz djemë, tash jënë bonë moshë, cilët jënë argati diguj edhe shesin drogë, edhe meren me punë të pesta. Unë menoj që një pjesë shumë të madhe të fajit për jetën e banorve shqiptarë nalt, e kemi edhe së bashku ne me qeverit që kanë qenë prej fillimi deri. Tash diçka ka fillu një erë ma ndryshe, një frymë, po miret ma ndryshe, unë e kom provu, po shkoj tash edhe në komë, edhe me vetur në alë për deri sa këtë luks nuk e kom pas deri para 2 vitesh. O doshtë 100 rrugica në lagjet bëshnjakve me shku, te poleti atje në alë, 100 kavoret rrugica me gjithë, edhe në fund, jëmë zonë, jëmë rafë edhe s'ko mujtë me mrite familja jeme. As me që barna, as me që tolla, as o shqema, as kërgjo. Për deri sa, tash, por, mu që kam dhe më shpirti, ku e përmena ma heret atë pjesën ku kemi shku në komë prej Prishtinës. Qa dite kemi pas mundësin, sigurisht edhe ju keni qenë edhe dini shqiptartë me depërtu në altë. Erdhë këfori Frances, na peshati edhe e thirën, na të kuashem thacin, për 3 ditë tha une, po ju premtoj që kini mu këthyn shtepit e juja, na i besume, ndëgjume dhe naljëm, turin për mu këthyn shpia, se qa ditë u theke kordone dhe u këtheshën në për shpia si ma e mira. Po, i premtum që aty në fjallëve sot dhe kësoj dite njerëzit kanë metë, është e një njëri 24 vite refugjatë në qytetin e vetë, e shesh pinë e vetë edhe s'ka qysh mu këthy. Tash, fatbarsisht, jëmë në nxarje, jëmë dëshmitar i kosë, 25 shtëpi veç jëmë fazën përfundimtare, besoj që i din edhe ju, jënë të më remetu, si të kruj vitako, si të e lagja e doktorve që i thojmë atje të sodoli, ka fillu me frimun ndryshe, por është vonë, ajo pjesu zbrazë, nëse ka me qenë vullneti, shumica tash jo në për Evropë, mu këthymi, po prap shpijat edhe me vazhdo jetën, po pa punë, pa financa, atje është probleme mbi jetu. Edhe që ata pak që i kanë metë... Po, veç, kam kludëm, përshkak... Ok, veç të staroj për me sëru rastin e Ali Kadriju, të unë kam qenë avokati ti. Edhe është një rast shumë i ranë, i dhimshëm, që politikan tonë faktikisht nuk kanë leju për mjë rindërtu shpia. Po. Flasë ma vonë. Oshtë të kruj vitokit atje nartë. Po, e një... Po, dhe të incizu me krejt. Po, po. E një... Nuk e di, është... Matë person është një njëri adëtori, po shërë është... Jarë zakonisht njëri mirë. Po, veç ata kanë manipulu shqiptarë. Saksesht, nuk e di, ko është... Në atë loqë kom përnu për një anën muaj të ndërtimet. Po flasë, kjo zuja ka plëtsisht të drejtë që ka fletë. Pastrimi e të ne ka fillu me një herë. Me një herë, mirë po, numerikisht është 7 muajt shkurti i 2019. Numerikisht. Banorët jenë djekë, banorët jenë gjumë me granot dore, ka thërë thikë, ja ka lo granotën e dores, e ka mytë. Me zorë, për shkollë, ka mytë njërës. Nuk ka qenë këfurin në nivel. Ne patëm fatin e keqë, që patëm kontingentin francesë. Qindra viktima nja, që janë rohë në prezidentë të këfurit, dhe këfurit ka shikua. Që aty kanë qenë prezentë në skandrat? Në kërës në tërkëmtartë, jenë rejë, këfori ka shiku. Kërës kërë këfori gjithë dytë më ka legjitimu në uniformë,
me ndërkomtari, Nur Tibrit, edhe ma bëjke brinke jur pasport. Po plas, shka e di që akum përjetuar, po. Ku ki pasushin. Me kalu Nur pe pjesë një gure, pjesë në verore, sepse kemi posë gjukot. Kemi përjetuar gjithë shka. Unë jam shumë i vogël me i kuptue, po duhet atë dinizoj, se a ditë kur kanë hy këfori për parë, të parët kanë hy Amerikantë, dhe te kryqit i shkollës teknike, një banori i veriut, i komunitetit të ramë, mund të asiguroj emnin herën tjetër. Sot aja rrugë mbo në emnin ati rumit, që ju ka shtri, tenkes amerikane, edhe ushtri, si ushtori shtrim, edhe kanë prit një kohë, jam i vogël me ditë që ka ndodhë Kumanov. Dhe është në rrugë kontingenti u hi, kontingenti francesë. Diçka ndodhi aty 6 ditë mas më problem Mitrovicës fillimisht ka qenë etnik. Ka qenë problem i luftës kush pe dominon qytetin, shqiptar, serb, etj, etj. Çka ky problem etnik, të cilën e ka kriju si ambient, prezenca ndërkombëtare e këforit, unmikut, etjere, etjere, e ka kriju një zonë të lirë për krimin e organizum. E cila, prej vitit 2008 e tutje, ma nuk e ka elementin etnik si qëllimin kryesor për me pengu këto. Elementi krimit të organizum, aty e ka qeveris veriu. Nuk është më problemi a kthejnë shqiptarët në veria, jo. Problemi është sa kontrolon krimi organizum zonën edhe sa kujdeset me e pengu shtrirën në rendit dhe të ligjit. Milan Radojçiçi i ka qit barikadat, Milan Radojçiçi i ka hik barikadat. Milan Radojçiçi kur ka dash na kalon me himveri, kur ka dash na ka nal. Po gjithmonë e ka shfrytzu për beneficion të vetë. Tash, jo, tash, spevisë. Po, Krish. Tash. Tash e murë për shqipër edhe bërë. Jo, se gjithë dy vjetë spevisë. Elementet të tjera, prapë në këtë element. Problemi është shumë i rëndësishëm me kapë thelbin edhe esenës. Prej vitit 2019, veri i Kosovës shihet si zonë e krimit të organizum. Dhe duhet më trajtu si e tillë. Nëse na rshasu me problem etnik, prap kemi me gabu dhe prap kena me e kriju qatë moratoriumin. Qka duhet me bu, ta shetu të institucionet tona të sigurisë, qeveria e Kosovës, është vazhdimisht me kalzu dhe me tregu që ma nuk është problem etnik, është problem i krimit organizum. Edhe nëse e lojmë me konë si zonë e lirë e krimit organizum, kena me vazhdu mi bo probleme krejt Evropës. Banda e Radojçiçit është problem për krejt Evropën. Nuk është problem veç për Kosovën, veç për Serbinë. Një grup kriminali cilë në qendër të Evropës mërin me i pas të në ato zola, të në ato snajpera, të në ato armë, me nxjerr prej një ushtrie, është rrezik për këtë Evropën. Pra, brenda një zone cilë është e kontrolume, prej të në dhe rrethume me shtetet të NATO-s. Kush e kontrolon e Kosovës? Kush është garantues për kufit të Kosovës? Problemi është mbyll ato rrugë të alternative. Dëgjoj, kush e kontrollon kufinin? Kush është e di? Nuk është problemi kontrollit të kufinit. Problemi është sa kanë ndikim me marr armë, sa kanë. Po çish është mundur që ai arsenal me in Kosovë e mos më vret prej. Problemi na nuk e kemi veç në Kosovë sa kanë ndikim. Jo, jo. Na problemin e kemi sa e rrezikon sigurinë. Vetë na se kforis mund të çdo metër kufinit në Europë. Jo, jo. Serbisë, po. Deshta mbulisje edhe ndërkombëtare i kalon këtu zbrastira. Sakt. Edhe i kalon këtu zbrastira dhe kalon që grupet kriminale të fuqizuhen. A dini çka vjen një të organizuar edhe të organizuar. Se ti deri në unë thash deri në mos saktunë ka qenë Ulmiku me mision ka qenë Uleksi. Na si drejtori rol her kem post raste caktuar kur kemi shkuar në veri. Shumë seriozisht me i pa, ku punojnë tash çita policë të Ulmikut që kanë punuar atëherë dhe sa janë milionerë ata. Ku janë çita policë të Uleksit dhe sa janë milionerë ata, sepse në ka shumë fjallë që ta kanë marrë pare. Nuk e kemë sekret, se cilën që të foqë të atë tonë, një kena korruptu, edhe Murati e din këtë punë, edhe besoj që i kena folë disa herë. Pra, na do të me shkullu mi pa, këta policë, kërë kanë kry karjerën në Kosovë, a janë këthy në venet e veta si policë, a janë këthy si milioner. Po të pakten, jo të pakten me që informacion. Që i kanë kriptovalutat nalë, të atje edhe deklaronë, thot i kom 3 milion euro vlerë, kriptovalutat nalë. Shumë pronë. E kemi pas prokurorin, një prokuror italian, momentalisht s'pon kujto të emni e gjenë me njere, në rastin Drenica, do të që ka ngrit akuza për Sulejman Selimin edhe për tjirë, edhe diri sa e ka kry, do të në mision të ka qenë edhe në Unmik, edhe në Eulex. Dikun, qëtu pat nejt ma te përse një 15 vjetë. Qatë moment që ka kry misionin Kosovë, ka shku edhe shpunësu, do të
publikisht, ju më sheft, si këshiltar i prokurorit të shtetit për krime lufte në Serbi, i krye prokurorit. Do të ky faktikisht, apo mënën ti që ka shku, apo mënën që ka shku ky me dur në zepa, apo mënën që ky s'ka marrë dosje qoftë printu me qoftë elektronike për pjesëtar të UÇK-s, edhe që si ka dërgu tash të shefi i ti, i ri, që është faktikisht kryeprokurori i Serbisë, edhe na Kreshniku që i pëthat, kemi leju faktikisht se politikanëve tanë ju ka konvenu, që mos mi kontrolu paka shumë me pa që apo punojnë këta prokuror, te Uleksit, apo tun Mikut, apo gjyqtar, apo kushdo tjetër, edhe që nuk mund është ti me shku se ka deklarime zyrtare të UÇK-s për këtë prokuror italian. Të thëtë që, okej, okay, këtë tash nuk është mon mision të Tunmikut edhe ka drejtë si pas tyre që më punësu kudë. Të thëtë është e vërtetume edhe faktikisht Mauricio Cicarelli. A ketë që këtë? Mauricio. Salustro. Salustro, okej, okay, se ga bohane, Salustro. Salustro ka qenë. Të thëtë e ka vërtetu vetë OKB-ja që po është e vërtet pas misionit përfundum Kosovë, a i punan si këshiltar i kryeprokurorit të prokurorisë për krime lufte në Serbi. Ata nuk e kanë marrë që është i bukura italian. Po kanë marrë thjeshtë 15 vjeç, tu kanë marrë shënime për gjithçka që ka ndodhur në Kosovë edhe posaçërisht për pjesëtar të UÇK-s. Pastaj po çudit mbi çysh, do të thotë gjykata speciale, ata prokuror po din gjithçka. Para menoti për shembull një prokuror që është në rastin e zotit Thaçi dhe të tjerëve, do thotë prokurori i cili ka qenë për më tepër se një decenie këtu, pastaj për një periudhë kohore ka kalu dhe ka punu në misionin e bashkimit evropian, që ka qenë zyra dikon se dia 10 a 15 metra, 20, ma larg se zyra e kryeministrit, zyra e qeverisë tonë. Edhe që ata janë taku zyrtarisht, kanë pi kafe, janë për qafe, janë dash, drejka, darka, qaj prokuror tash, do thot që 3 vjet i akuzon. Edhe Hashim Thaçin edhe të tjerë, do thot na faktikisht jau kemi kriju terenin që thjesht akuzona bëni çat doni me neve se na kena menu, okay, këta ndërkombëtar, rrugat e mira, restoranet na të mira dhe dësan e tjera të mira i kemi pas jau kemi qit, edhe rrin urt. Ata thjesht e kryejnë interesin e vet, edhe interesin e shtetit vet, edhe interesin që pas përfundimit misioneve këtu që i kemi, me vazhdu misione në vende tjera, po jo në Serbi. Sa i përkesis po muin pa e thonë për Ali Kadriun. Se tash janë iso mi kritiku këta tantë, jo veç Radojqicis, Radojqicin e kemi kriju na faktikisht ku le ju kështu. Gjithmonë koni përkdhelu një ndërkomtarve. Ali Kadriun, unë kam qenë avokati Ali Kadriut. Ali Kadriut është një, themi kështu, një patriot, cilit fatkeqësisht ja kanë vrarë edhe vllain, që ka qenë artist piktor Mitrovic, edhe tash dhe ka qenë maherët në krojnë e Vitakut. Do të thotë, dikun parafërsisht vitin 2010, ai ka ardhur me disa personat prej Mitrovicës dhe ka kërkuar që unë me qenë avokat i tij, me qenë përfaqësues i tij, do të thotë edhe ka pas ideja, do të thotë që qeveria e Kosovës, natkoh në vitin 2010, ka me dhënë donacione për ndërtimin e shtëpive në veriun e Kosovës, në këtë lagje të krujt Vitakut edhe që shqiptarët me fillu mu kthy. Edhe unë kam shku, do të thotë, edhe ideja filestare, njëre kom shku, kom pa shpin Djegun, një shpi që është si kul, trikatëshe, në vend shumë, do të strategjike dhe shumë vend i mirë, në alësin matë madhe. Do të edhe ideja ka qenë që kjo shpi mund ndërtu e para që me pa që shqiptarët po këthejnë. Ka pas një kërkesë e jemja, do të që kemi bona medialin, gjithë thatë televizionet ka qenë atë ku, që me majtë një konferencë për media, unë me Alinë, në pjesën, do të thotë, veriun e Kosovës, të shpia e ti, edhe që me proklamu që po fillon ndërtimi i shtëpijave veriun e Kosovës, të kroj Vitakut, unë kam qenë atë kohë këshiltar i kryeministrit Hashim Thaçi. Edhe, okej, okay, na, unë e kam bo publike që një djele mu bo një konferencë për media, të shpia e ti, pra për thëmë. I kom jeftu krej televizionet, sa që ka ardhë dhe Top Channel, sepse ka qenë një rast shumë i mirë që po filloj me bo dishka. Këta kishin pas menu që unë jam të e bu këta si këshiltari Hashim Thaçit. E aj se ka ditë heqë po këtë. Edhe momentin që para se mu bo konferenca, mu më kanë thirë prej zyre së kryeministrit, edhe më kanë më shka. Unë ja, unë e ka bo publike, edhe unë pashku gjallë nuk e lë, edhe ta shletë, dhe veç e nalë telefonin, asë nuk thirë kryeministri, asë thirë kërkush, se se denë. Edhe kam shkune, tash, para prakisht, pra fërsisht një një avë kanë dollë kjo, ky mua abet, dhe thëtë shumë herë kam shku në Mitrovic, ka posë shumë takime me do djemë, dhe thëtë që e kanë shtyke që është jetë ndërtimit shpijave, kanë qenë djemë, themi shqiptarë tonë që e kanë dita të zonë, krejsisht që pëndodhë të këpëndodhë. Edhe ideja ka qenë që i më grumblu spaku një 10.000 qytetarë shqiptarë qatë ditë, e djele.
qatë ditë si tash që pata një thire prej zyres të kryeministrit, të thotë, une e nalja telefonin, po para se me nalë, më thiri zëdhansi i unë mikut, edhe unë nalëm që aty një kafiterise, insistej ke mu taku, edhe më luti që i thojmë nasi për gjak. Veç më shko që dile, edhe se është konferenca të hanën për Kosovën, edhe më zdalëm na keq, se kanë menu që i për njësë lufta e tretë botnore, do të që acarimi me qenë qaqi madhë. Edhe unë edhe ati i kom thonë që i për shkoj, edhe kom shku, mësë me zgjatë shumë. Prej që aty në cindra djemve që jënë konë të angazhum, që pej gjitha veneve në Kosovë, po sa qishë pjesa veriore, drenica që lidhet faktikisht, që me qenë dikur në rrëth 10.000 vetë, veç një më ka pritë. Dhe të marshuta ka qenë, prej daljes Prishtinës, po sa qishë prej vushtrisë. Krejtë kanë qenë policë dhe të Pakistanit, që kanë qenë me dofar stufësat mbajtë, sa ta qasi armatimi që me thonë kanë pasë, përveç tjirave, rënë, dhe thëtë, këfori e rënë, me tenka, me gjitha. Edhe kur kemi shkua të, se Ridvan Berisha ka qenë, dhe thëtë, ka qenë gazetari RTK-së dhe i ka publiku, edhe mund është, ajo është dokument do të të publik, mund është me pasë se cili, kemi shku onë edhe vlajem, Roberti në ka marrë me syza, se sartë ke kërkush me mu, me lujtë rolën e truprojës, edhe qaj zyrtari i unë mikut, edhe unë kom folë, ka folë ajtë, unë kom folë për ndërtim, aj zyrtari faktikisht i unë mikut, do të të kapë. Do më thonë, o konë vesni njeri. Vesni njeri one, Roberti, edhe që kjo në mikut edhe tenka që kanë qenë aty për skajt, edhe ka kemi shku asë një, ej, besa. Dhe të prej 10.000 shqiptarve zdu lasë një, pos njeni që nga ka prit tha, o burë, lujti puna. Dhe të ata e këshin marrë vesh, dhe të që kjo së është organizume për i qeveris eq, po është organizume prej me e si avokati Ali Kadriut. Edhe, okej, e majtë, na taman fillova one me folë, e kemi një një kalashnikov, dhe të dikun një, pos është, une kom publiku vetë, dhe të të dikon ka gjujt instikti, se unë si jam qaci meqëm, instikti unë jam nalë, dhe të që kanë fillu gjujtit, ka qenë ideja që në ti në qizot. Dhe të që pasheni qa përbojnë, s'ka gjujt këvori, për kanë gjujt sërbë. Jo në drejtim tonën, s'kim nevoj me thona, ta se s'ka qenë. Ridvani e ka inqizu edhe e kanë qitë lojme të menun që krejtë është organizu me pej qeverisë. Të nga ka pas kritika edhe për ta, sepse u bëhë kjo rast shumë shumë i malë. Për përfundaj, pak ma shumë kanë pengu shqiptartë për renovimin e shpive të djegura në veriun e Kosovës, se që kanë diku tjirë, sepse na breqysh do që të marsh, na jemi 2 milion shqiptarve, s'kina mujtë asat herë, asët me ronë dikim të një 20.000 apo sa, e lema të dëbondave që i kanë pas një 5-600 vetë si roje turave, që tash mirës që janë bonda kriminale bonda kriminale terroriste nga qpovra nga qeveria nuk po mëj mu pajtu me tomën që ta man puna pajtu edhe rishar ves ti vetës e ves ju në vetë ka pas penges të shqiptarve për me shtri ndërtimin atje për unë di që ka pas polec aty që kanë flajt në të shpia që kanë liftu aty që thjesht në kujdes me siguruat zonë ka pas penges të mekanizmave ndërkomtarë të cilët nuk kanë dhënë leje të ndërtimit, të cilët kanë pengu gjatë gjithë kohës atë zonë, të cilët kanë pengu shtrirën e rendit të ligjit në zanin tonë, edhe përfundimisht ta kanë përdor mandatin e unmikut për me të pengu edhe me dhënë leje për renovimet shpijave. Na sot e kemi lumi Mitrovicës. Presionte unmiku për me hanë kadaver njëri. Lufta kryqet 10 vjetë, që 12 vjetë. Shpin do me ndërtu njëri. Lumi Mitrovicës halo vazhdojnë me meti para në vumë në pjesën e pashme. Përshka se komuna tjetër e cila ka qenë në anën tjetër nuk ka dhonë leje dhe vazhdojnë me pas pengesa për inspektoriatit. I kemi po bundurxha të ukop një me tjetër. Për që parësye tentativa ka qenë që me qenë minimum 10.000 vjetë, jo mi a uzur putirme, për dhejta. Edhe një element që në do të me kuptu, saher që shqiptarët kanë protestu në urë të Ibrit, është barikadu ma shumë ura. Edhe ma shumë. Edhe është barikadu në anën shqiptare. Edhe kjo ka qenë arsyja pse në mujtë e fundit, kërë është organizu një protest, policia ka dalë publikisht dhe ka thonë nuk do të me pasë protest atje. Ju kujtojtë vitin e kalun, ka qenë një protest e organizu me prej dikujt në mënyrë anonime. Për shkak se ka qenë provokim prej strukturave paralele sërbe që me protestur shqiptartë, me boni incident dhunës, edhe aty me dalë një patrullë cila i nalë njerëzit me levizë. O, spekulim në patrullin e Israelit pak se heci që me vetë nasur një nasur një nga. Nga, kjo lëje me incidente... E, Murat, edhe një informat në rase ke. A është Goran Rakic dhe Simic duke jetu në veri? A ke informat? Duke jetuar... Këmë dëgju për Rakicin që nuk është ka jeton, ka ble banes në Beograd, pak të nata e thujnë.
Nuk e di për këtë tjetrin si miqin, nuk e di. Arsyet për... e largimit? A? A janë kërkesat e banorëve që të largohen? Nuk kanë përkrohen. Mas incidentit është gjendja, besimin e kanë hup. Banorët më nuk frigohen, nuk frigohen banorët. Jashtë zakonisht mirë policia Kosovës o ka pasur. Dëgjoni, mos krijoni fiksione, ju lutem. Mos krijoni që dhan dorëheqje, mos krijoni serb, ne kemi 900 teori që banorët atje janë liru. Në lokal janë shumë të sigurt. Banorët nuk janë liru atje. Imagjinoni, sen po thon që po morën frymë malesh. Po morën. Po bre, po. Se që na komunikojnë me policisë që kanë. Amoni me morën me men ju. Që asni njeri cili jeton në Bojnsk nuk e ka filmu me telefon Milan Radojshishin. Edhe nuk e ka qitë në publik mi a qunë një medje. Një katon njerës. Ka ndodhë një incident i armatusun, jënë vro një polis plus tre terorist, edhe kërkur se ka filmu dhe me qitë media. Kjo është rrës sui generis. A shiqare? Këshurin i shka ndodhë në Palestin, në pluma njerës filmuin, thmi, ose njerës vro. Për mediat sërbat shtetit? Jo, mediat sërbat, qytetarë, ti murat. Asti qytetarë nuk e kanë zirë telefonin me filmu. Halo, ko frikë kolektive atje. Dhe na duhet me punu shumë. Mi u kalzu njerëz që prej neve, frikë kolektive kanë prej tyne, prej kriminalëve prej neve, kanë prej neve. Prej neve ton, për shkak se kur ti ta ka të vjek flet arrestin prokurori yt. Po. Ata kanë ardhur me dëshmu. Normal që tu të ndash. Se nuk mund me t'i besu shtetit, sepse ndron politika më pas 3 vjet a 5 tradhtohen. Ata duhet me ndërtu sistemin. Prokurori nashta edhe ka rom dikim të asaj se paraprakisht është heqë një fletares. Ndërkëmtarë dhe prokuroria i ka taktikat e veta që me shti Radojçiçin në teritorit Kosovës me arrestu. Pa të taktika e në prokuroris, nuk e të mija. Jo, se kanë shti për me arrestu, ja. Ordë Mitrovic, i ka qelë rrugë që shka dasht, ka vepru që shka dasht. Prokuror punojnë zyre më rëzdojnë, në kanë të rejnë, për të rejnë policia, në vetus, nuk kanë prokuror. Në kitë forzën që ka pengu. Fozat ku që shenë zhvillu gjerat Mitrovic. Pastrimet ne të tregova pe fillimit, a mo vendimtore numerikisht më e molli është 17 shkurti, për çka është Oliveri i gjyku, është Delibashi, kotë e në PRM, Delibashi që ishë shefi mupit edhe dy tjerë. Jo, pastrimi ka fillu në falme 19 qërshor. Mirë, mirë. Vetë që si jemi, unë si më leju me dollë të familje. 19 qërshor, minjere. E kjo i ka dhonë tani ka pak. Unë të tregova për ditës dytë e ku bëri verën me stupca. E kjo. Edhe do quna me stupca. Ama pastrimi ka fillu me 19 qërshor. Fillimisht një konë 30 vetë, vetëm pjesëtor të rujes. Pruta, që aji e pruri i kishës, aji që atë numë numerikisht edhe sot është aktiv në tonë, dhe më shumë se nga ka ndodhë për mes kishës ortodoksi. Na i dhima to. Që duke u përfshi edhe këto atë funit, sepse shumë më letë. Po, që ka do shtë me dhonë që se kom një kërkën të përmenë këtu të jo. Kërkën së përshohë publikisht asë qeveritoras, panelistas, analista. Në vitin 2006, ka një vendim qeveritarë të. Qeveri Sërbis nuk e të Cvetkoviqi u konë, a Kostunica u ko president. Ajo qeveri ka marrë një vendim, këthimin e strukturave, të cilat jenë konë të sankcionune me marveshët këmë në vësë. Atë nuk thëtë i kemi këthyjë me uniforma, po i kemi këthyjë. Viti 2006. Këthyjë kanë këthyjë, si me uniformë, si pa uniformë njëjtë janë. Viti më më në nëzirë. Viti pa uniformë në matë rezekshëm. Po du më në të regu të krimi organizumë që shullilë me pjesën një gore. Mas të shumë. Deri në vitin 2008, Milan Radojçiçi nuk o kombanori i Kosovës. Kërë o martua, e ka bo kumarë, e ka pru kënej. Për ka forcu. Kush? Zvonko, janë lidhe kumari. Zvonko Veselinovic, e ka prunë Kosovë. Njëve tjetë, ndoket kumari zvonko. Kjo është kumari zvonko. Edhe që a lidhe kumari e i prunë. Ata kumë po të dytin, ja, fizikisht. Ata kumë po disa herën kafe, që gje vletë Shqipën, 2008 të simë konë aktiv zyrtorën në njësin e komunitetet në veri. E tash, viti 2006, është vit, kur? Merët që i vendim, kur industria e noftës, që ty e në bo fundet to, industria në oftën sërbis, Kostunica me kryministin cili po kalzohet në Dolshlirë dhe ja folin Putinit rësis komplet industrinë në oftës, ose të pak të 51% kapitalive. Ajo është koha kur në oftën në tena vjen me 40 cent. A ty e në bo fundet dhe zeza. Kanë shkua, ty kanë bleqë për oti me 40 cent me mush vështë një rezervuar, se që është një rëmonë.
E policia ju kanë erë nalkë dikën si kontraband në rezervuarët një dy konta këtu me Alidin. Unë kam shlepera kamiona këtu. Ata jo tjerë. Po të nuk dikon 5 milion dokumenta, po shkak se Serbia i lirën prej TVSH-s produktet që hinë Kosovë, se konsideron ende kinë se teritor të vetin. Fillimisht kanë qenë kontrabanda që shë thotë ti me malna. Të na i karon fije ma shumë. Dihere që i shlepira të thotë, të na veç dokumentat. Edhe ata kanë morë miliarda, të thotë, s'bashku me shqiptarë, të kontrabanda të dokumenteve dhe të malnave. Natë ku, kur privatizue, kur ka folë rëzve, natë ku kam kalu në drejtarata dhe kemi punu me medin, një drejtëri. Unë në konkrimi ekonomike dhe ato. E tash, kjo ko, e kemi ditë që në kalin lidhjet janë të krijuara. Janë krijue. E tash, lidhjet a shumë janë kriju. A shumë janë kyç organet e shtetit tonë. Janë kyç prokurorë. Që se kanë luftua dukuri. Janë kyç kolegë tonë. Po flasë se kemi përgjuhë në umbra. Unë i di me emna. Qa kanë dohë. Edhe, veç po ta e pini shifër. Në dhëtorin e vitit 2006, nga industria nëftë të Serbisë, në Kosovë, kanë hi 1 milion litra në dhëtorë, që i bjenë 750.000 euro dogon të vëshë aksisë. Jo, policia jonë, unë s'po thamë që unë të je majkë, ka posë ekipë formune për Amerikanëve, që kemi për unë qatë grupë, kretë kena pësue, nuk kom super e dhe qishtë. Kom super për dhe ta. E prori jam më ka bo. E prori jam dhe ku pikofe 5 transfere i këmongër. Kërë gjohë? Transfere? Ju kanë transferu në pëzita tjera? Pej drejtëris ku kemi punu me Medin, më ka gjithë vjetet e se ku pini qajnë patrodhë në lojën e Romëve në Mitrovicë. Që u kone palishme. Erman, i kanë përdhirë që struktura paralelë. Në këtë rastësia e punë, kanë 1500 euro, derin 2000 kanë marë prokuror edhe gjyqtar, kinë se si pension prej Sërbis, e i marën edhe tash. Tash paramenohë një prokuror sërbë. Veq janë sërbë. I merë 1500-2000 euro prej Sërbis, edhe i merë 1500-2000 euro prej Kosovës. Po qëfar gjykime manaj, qëfar akuza manaj, kur Sërbia faktikisht pe ushqenë dhe pe manë nën kontrol. Nuk besojnë botë që ka një prokuror që me pagun një shtetë arbitësor. Kështu s'ka o më redin, veç na që i kemi të lëru, po është edhe sot i marën ata në formë kënëse të pensionin se o bonë 2010 një marveshje prej strukturave paralele, gjyqe paralele, prokurorini paralele, polici paralele në veri, edhe në Graçanis, hajde t'i shtim sistem, edhe t'i knaqëm. E qatë sistem, dhe shkatrun ata. Nga avokatum, nuk komo strukturat prokurorit gjyqtarë, po ka pos. Jo, jo, rruga marën prokurorit edhe gjyqtarë sërbë. Që kanë shumë punën që e një integru e me... Po dhe mi integru. Pa mirin morën e ta... Qështë berën me të mirën e në mujme kuptu, shteti armisor, po t'i pagun prokurorit, e ata kinë se po gjykuj nëmën të Republikës Kosovë. Rezultatit së në vendime të Republikës Kosovës, po. Jo, po vestu në përkuen para vëqicit. Ata kanë funksionu. Jo me më rruga, pa e edhe t'ka që polici mu vëndë. Ako gjeshtë Serbia në vrasin e Oliver Ivanovicit. Veç 39 veta kanë dyshim. Veç 39 veta. Prej 3902 vetave që kanë votu, në komunitetin matë madhën Vajber, 99% kanë thonë që po Serbia është drejt për drejt e përfshirë në vrasin e Oliver Ivanovic. 3863 vota kanë ardhë për opcionin po që Serbia ka gjesht në vrasin e Oliver Ivanovic dhe 39 vota, 1% kanë votuar jo. Kresh. Qëta 39 me konë ma interesantë, beshë kanë thonë. Njerëzit kanë qefë me gjithë një fajtor kujdestarë. Serbia ka fajtë sepse nuk e ka hetu. Vazhdanë mësë me hetu dhe vazhdanë mësë me bashkëpunu me institucionë dhe Kosovës për me zbarë kushe ka kry këtë krem. Na, në anën tjetër, vazhdojmë me konfajtorë sepse ende nuk kemi mri me zbarë drastën, ende nuk kemi mri me vonë qatë shumë resursë sa me mri me hetu dërinë fondë. Pra, njerëzit që ishdasht me qenë të angazhumë në hetim në këti rastit, resurset të cilat ishdasht me qenë të angazhumë në hetim në këti rastit, unë mënaj që ishdasht me qenë të shumë fishume prej asaj që kanë qenë fokusi, ishdasht me qenë shumë maj madhë, edhe numri, edhe siguria për bashkëpunëtorët ishdasht me qenë shumë maj madhë. Pra, aje që du të me potencu këtu është që për muhetu rastit të tila, të cilat bijën në domenën e krimit organizum, e aqë më shumë në domenën ndështat të strukturave të parapolitikës ose politikës, nevojiten bukur shumë pare, bukur shumë informator, bukur shumë resurse. A i kemi dhonë? Jo.
Për shkak se shteti jon nuk investon shumë pare për me luftu krimin organizum, e kjo është problem strukturor i krejt venit tonë dhe i krejt strukturës që shna e shohim krimin organizum dhe elementet tjela. Zonja Nëzhmi, e falemderit që kënë Debat Plus. Faleminderit edhe juve. Deshta dhe diçka me cek, sot i ndëgjova lajmet e Gjermanisë, edhe aty u përmend rasti i Bajskës ku tha që duhet me prit 4 vjet për më bë investigimi taman që çdot hetuesia më zhvillu. Për 4 vjet janë shumë gjata, ne jemi në fazën e negociatave tash, gjatë që unë shumë kom shpresu që shpejt kam ju dhonë një epilog këtij rasti dhe me përfitu Kosova në këto biseda, po siç po e shoh. Jo me hetu rastin, se rasti është paraqit kristal i qartë. Rastin e Bajskës nuk i japin e epilog 4 vjet. Ato strukturan e faleminderit shumë, Zotëri Murat, kënaqësi që ishit në Debat Plus. Zotëri Tom Gashi, faleminderit shumë, faleminderit shumë Kreshni Gashi. Miqdashu, ky ishte emisioni Debat Plus për sonte. Ne do të takohemi nesër në ora 23:10. Me Nbeçi e Miru Takofshim.